Kryeministri Rama në një intervistë për Rai 3 mohoi akuzat për lidhje të qeverisë me krimin, përballë asaj që gazetari italian i përcolli si investigime dhe denoncime nga ish-zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, kreu i qeverisë tha se në punën e tij mund të takojë shumë njerëz dhe nëse zbulohet se dikush nuk është në rregull, i takon drejtësisë të bëjë punën e saj. Rithemelimi paralajmëron protesta përpara parlamentit ditën e njëjtë pas këtyre deklaratave. Ndër të tjera, në vazhdim në ditarin e pasdites, ju ftoj të ndiqni. Maturantët në të gjithë Shqipërinë kanë zhvilluar provimin e parë të maturës atë të gjuhës angleze, ashtu si dhe vitet e mëparshme, teza ka dalë vetëm pak minuta pas nisjes së provimit, por për Ministrinë e Arsimit kjo nuk e ka cënuar procesin. Në 10 qershor do të zhvillohet provimi i gjuhës shqipe dhe i letërsisë dhe në 18 qershor provimi i matematikës. Kandidatja për kryetare të Preshevës nga radhët e Partisë për Veprim Demokratik Ardita Sinani shpalli fitoren pas zgjedhjeve lokale të së dielës, por për të udhëhequr duhet një koalicion, sa kaq në Bujanoc kryeson Fronti për Ndryshim me kandidat Arber Pajaziti, ndërsa Ragmi Mustafi Partisë Shejf Kamberit u renditi gjashti. Moska kërcënon Washingtonin me pasoja fatale nëse do të shpërfill paralajmërimin për të mos lejuar përdorimin e armëve të veta kundër territorit rus. Zëvendës ministri jashtëm tha se Perëndimi nuk i ka trajtuar me seriozitetin e duhur deklaratat e Putinit lidhur me këtë çështje. Shqipëria luan mbrëmjen e sot me testin e parë përpara debutimit në Euro 2024, ku Qezin sfidon Liechtensteinin, një skuadër të cilën në tre përballje kemi mposhtur po ka qenë me rezultatin 2-0. Silvinho pritet të përzijë skuadrën për të aktivizuar dhe disa lojtarë që nuk kanë patur shumë hapësira. Përshëndetje së gjithëve, do të jemi së bashku në vazhdim në ditarin e pasdites gjatë 3 orëve në A2 CNN, unë jam Bruna Çifligu. Në vijim të investigimit lidhur me kampet e refugjatëve në Gjadër dhe Shëngjin, si dhe përplasjet me kryeministrin shqiptar, Rai 3 ka realizuar një intervistë me Edi Ramën. Ramë është përgjigjur edhe ndaj akuzave nga ish-zëvendës i tij, Arben Ahmetaj, i cili po në Rai 3 ka thënë se ka parë me sytë e tij që Rama ka pritur në zyrë kriminal. Kryeministri shqiptar theksoi se ai takohet me shumë njerëz dhe nëse zbulohet se dikush nuk është në rregull, i takon drejtësisë të bëj punën e saj. Emisioni Report në Rai 3 ju rikthye Shqipërisë dhe kampit të emigrantëve që italianët po ndërtojnë në vendin tonë, por këtë herë me akuza konkrete në adresë të kryeministrit Edi Rama. Rëfimi ish numri 2 të qeverisë Arben Ahmetaj përballë një pjate me makarona ishte një dëshmi e fortë. Nga arratia ish vardhës i Ramës tregoi se shefi i tij priste në zyrën e kryeministrit eksponent të krimit. Nuk është vetëm lidhur me krimin, por të japë dhe emrin e koordinatorit të ti, Ergys Agasi, është një tip që jeton në Durrës, afër klaneve të Durrësit. Tani është kthyer në koordinator i të gjitha grupeve. Agasi bën koordinatorin, nërsa i përdor për zgjedhje. Madje Rama i tokon ata edhe në zyrën e ti, në sallën e mbledhjes në kryeministri. Unë i kam parë me sytë e mi, përfaqësues të klaneve mafioze me të. Këto pretendime të ish-zëvendës kryeministrit Edi Rama i injoroi si informacione të pabesueshme të një personi që i fshihet drejtësisë. Unë nuk do t'ju besoja shumë atyre që flasin pasi nuk u angromën të ndenjërat karike e pushtetit. Kështu e mendoj unë. Nuk janë njerëz që duhet marrë seriozisht, por vetëm mund të më shirohen. Duhet të jetë një burim të rësisht i ndodhur dhe duhet të ketë probleme me drejtsinë. Deve avere problemi con la justizia. Në intervistën e tij për Rai 3, Rama shmangu të merre me emra të përvejshëm të përmendura në intervistë nga gazetari italian, me argumentin që kryeministri nuk di se me çfarë merre njerëzit që ai takon në zyrën e tij. I tillë ishte edhe rasti kur u pyet për takimin me luftar Hysën, për të cilin media italiane thonë se është i lidhur me kartelet ndërkombëtare të drogës. Mi hanno detto, vogliamo incontrarti perché c'è un cugino. Më than dua të takoj se është një kushëri që jeton në Meksik dhe dëshiron të na ndihmojë për të na dhënë një dorë për të menaxhuar kazinot. Ju thash mirë, e jani. Do ke qenë se tani e dini se kush është luftar Hysa. Do ja anuloni koncesionin për kazinon? Jo, no, no.
Më fal, e para fare, unë as nuk jap, as nuk anuloj koncesione apo çfarëdo që të jetë. Gjithashtu kryeministri hodhi poshtë akuzat që ai ka favorizuar investimet në vendin tonë të miqve të tij italian, duke nisur që nga ish kryeministri Massimo D'Alema, të cilin e cilson si mentor politik. D'Alema ka një shoqëri lobimi në Itali dhe ka themeluar dhe një këtu, AE quhet. AE. Nuk jam në DNA të ndonjë shoqërie lobimi. Po do ju kërkoja ta lini t'jash Massimo D'Aleman. Rama nuk haroj të nënvizon të bindjen se emisioni report të gjithë luftën e ka me homologën e ti të Romës, Gjorgja Meloni, ku në rastin konkret, Kurbanu bësh Shqipria, duke e cilësuar si narko shtetë. Volete continuare a provare che Gjorgja Meloni ha fatto un accordo sbagliato? Doni të vazhdoni të provoni që Gjorgja Meloni ka bërë një marveshje të gabuar me një qeveri plot hije dhe është e turpshme. Politik të ndotur nga media në Shqipëri, si qërisht nuk e shoh. E digo sinceramente, io non la vedo. Gazetari italiani përmendi Idi Ramës tre bashkëpunëtorë të tij që kanë drejtuar Ministrinë e Brendshme, por kryeministri zgjodhi të mbronte vetëm Fatmir Xhafin, duke thënë se është i papërlyer dhe u largua për të mbrojtur aspektin moral. Fatmir Xhafa e la Vijimi investigimit të Raj 3 ku ishë zëvëndës kryministri Ahmeta Hitha akuza për lidhje të krimit me shefin e qeveris do të rikthej rifemelimi në protest para parlamentit. Të njëjtën grupi parlamentari Partisë Demokratike do të ketë një aksion të dyfisht, pasi do të protestojnë si brënda salës e seancave plenare, ashtu dhe jashtë saj. Dati ufishali? No. Investigimi publikuar këtë të diel në Raj 3, ku ishë numri 2 qeveris Hitha akuza për lidhje të kryeministrit me mafjen, për grupin parlamentar të Partisë Demokratike, është një arsye më shumë që Edi Rama të jap dorëheqjen. Për këtë, kanë thirrur demokratët në protest. Burime i thanë ADCN-n se kjo ejnte do tjetë një aksion i dyfisht për deputetët e PD, pasi do të zhvillojnë protest si brenda salës të seancave plenare dhe në sheshin para godinës së parlamentit. Sali Berisha nga arresti shtëpiak u bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen në tubim me kërkesën e qartë për të larguar Edi Ramën. Të grumullohemi para parlamentit të krimit për të protestuar dhe kërkuar dorëheqjen e menjëhershme të kreut të narkoshtetit shqiptar Edi Rama, kalimin në një qeveri teknike dhe natyrisht zgjedhje të lira dhe të ndershme, është betejë për jetë e vdekje. Teksa qytetarët, të mbështetur nga deputetë e zyrtar të rithemelimit, do të jenë në shesh, deputetët do të kërkojnë debat parlamentar për akuzat e përsëritura nga Raj 3. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të kërkojë zhvillimin e një debati parlamentar të njëjtën, duke u shtruar përgjegjësitë e tij në raport me interesin publik dhe duke nxitur një debat real parlamentar për masat që duhet të marrë Kuvendi i Shqipërisë për prerjen e lidhjeve të krimit organizuar me qeverisjen. Sipas Bardhit, Rama përveç se duhet të largohet nga drejtimi i qeverisë, duhet merret nën hetim në lidhje me fuqizimin e krimit të organizuar përgjatë qeverisës së tij 11 vjeçare. Për këto zhvillime të fundit që lidhen me intervistën e kryeministrit Edi Rama për televizionin italian Rai 3 apo edhe për deklaratat që ka dhënë ish zëvendës kryeministri Arben Ahmeta, ju do të kem në lidhje të drejtë për drejt gazetarin, drejtuesin e alfapres.al Poli Hoxha. Poli, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni aty në këtë intervistë së bashku. Përshëndetje. Sikur se e ndoqë me gjitha jo ishte një intervistë e gjatë ku Edi Rama ka folur për marveshje me Gjorgja Melonin për emigrantët, shpyetur për në lidhe me Zibrakën, në lidhe me vlajin e ti Olsi Rama, për Fatmir Xhafajn e shumë e shumë të tjera. Në tërsin e vetë, Poli, si u shfaqë Edi Rama para gazetarit italian, para popullit italian, për mbi të gjitha para popullit shqiptar? Ja. Përpara gazetarit ai ndoqi një taktik të stumimit të këto lloj leverave të gazetarit, që ishte i përgatitur përpara se të vitë, aty që ishte shkuar me në Twitter, kishte takuar Arben Ahmetajn, kishte marrë të dhëna nga institucionet shqiptare, si që dodi për shumë në disa raste, dhe ideja ishte që Edi Rama u kupo që ta prapë ta kalonte në makro, ta kalonte si një sul, arriti deri aty sa që i tha dhe është e pa fytyrë, i tha, do të thënë, her pas here, do të thënë, kur i tregonte, ishte
një moment. Unë, i thoshe gazetari, do në kam fakte që faktën dy eksponent të mafia se dinin për taulat balën që do bëhe ministër i brendshëm para se ta emëroj e ti. Edhe detaj të ti bëhen, e Rama vetëm më avdhuni përdorja të stilin e ti, do në të që nuk bëhe përgjësia, rekit dheri aty sa brenda të një të stakus për pritjen, jo akus, po denoncim për pritjen e luftarë rysës në zyrë njërë u faqë si individ që prejt njërës, që ndimon njërës, që dikush e rekomandoj. Pasaj, kur i ta gazetari dakor, por tani që e mësove që këtë personal po jetohet në Kanada, i ta, në Kanada, për pastrim parash, duke e që shë licencën, aty pasaj kaloj në u bë kryeministër dhe ta nuk merret kryeministri me të punë, domethënë po merret e tjerë. Do thënë ishte një intervistë që për publikun italian kishte interes besoj përveç atyre drejtive të marrveshjes edhe për rolin e Dalemës, si një politikan ish kryeministër dhe ende shumë aktiv në Itali, në opinion. Nga ana tjetër, për publikun shqiptar 90% të gjërave, ishte tjera nga media të tjere tjere, por ne kemi një ton të vjetër, edhe si popull, po dhe ne vetë kemi një kompleks si gazetar, që kërna i ton të huaj, kërë jetë në një emision, do të të dhe ajtë të temës prestigios, por edhe, kërë na i ton të huajt, në duke si kur tani u vullos, do të thëmë, tjera këto, sepse edhe fotografin, dhe historia e shqiptarë, e tjere tjere. Ajo që sigura reu, dhe që të patur dhe një tarë, e turin, do nga një tjese të vitës, ishte dëshmia në të pakte në shumë për aqqit, do më thëmë, si në radin të lirë, do më thëmë, pa kamera e Arben Amin, dore disme element shumë të portës të qindalë. Dhe pra më roli... Mirë, Arben Ametaj, do kalujem dhe të Arben Ametaj, po doja pak edhe të Edi Rama, Poli. Vazhdimisht, Edi Rama shkapur me gazetarin italian për faktin se kërkonte nga ky fundit që të silte prova, pra për çdo akuzë që ai bënte ta faktonte atë me një provë. A solli prova gazetari italian në këtë intervist? Jo, ai nuk ishte një gjyq. Ajo ishte një intervist që ka këngullur, ata kanë punën e tyre, kanë bërë një investigime, etjere, i këshin dërguar pyetjet. Ajo ishte një intervist që për të cilën kishte këngullur shumë Edi Rama, edhe ne dimë të dhe u realizua deri aty. Dhe aty nuk ishte çështje për shkakun për prova gjyqësore, sepse ne dimë shumë mirë çfarë është prova gazetareske dhe dimë shumë mirë edhe çfarë është prova gjyqësore. Aty provat që mund të sjell një gazetari ishte dëshmia e numrit 2. Tani, që ose numrit 2 i qeverisë, i është numrit 2 i qeverisë shqiptare, sot është fletë shu se nuk ngro kolltukun, që nuk është përgjigje, që nuk është kundra provë. Të pak, nga mënyra se si, sepse ti mund të shmantosh. Të thua që jo, letë më nëzirë Arben Ametaj një rast kërë ka futuru në zyrë nga krimi. Iko kjo. E dyta, a i tha... Përdaj të tash që gjithë të skema Edi Ramës ishte shmangja nga pyrit, që mund të ishte të balu, duke i kundështuar, po i shmangte dhe... Ja doli? Nuk ja doli për mendimit. Për kundra, zi pavarësisht se kryo një në duke një superit, u duke se kur kryo një superit, u duke alarmi i asaj intervjisi që të zanë, që kur dhe të para se tjetë i intervjisa e dhe të ospiroj e holi, bërë një para krit dhe të njifet, do më thënë, është një lojë si dikur që e di që do t'i dalë një skandal edhe para ati skandali fillon dhe përhatë dhe hodhe intervjisën dhe të titulluar e pa censuruar. Intervjisa nuk është e shpashur akoma, ku e di të ari që do të censurojnë dhe si pasi dhe se Edi Ramës, po normal, një intervjisë nuk është jetë 3 orë, sa që i zgjatë, se Ramës zgjatë fjallimet dhe 2 orë, do të thënë, sepse do t'i thotë gjitha dhe edhe me atë e pa censuruar, do të thënë për t të kërraj për të preguar që ishte tendenciozë si një servis, gjithë që nuk u kursyt të jatërë të dhe gazetari për pasere për luftën që keni ju me Melonin, po e hamë ne, po e hamë unë, do të në historirat të filloj. Por, ajo kishte, për mua, ajo kishte disa elementë si intervis për cilat spak
dhe një linjë është pakto e tonë, në nga zhëllitet e fundit, barëzënit e dragetës të mafjas italiane, se se kanë dalë përgjime të antimafjas të një pojme të saktuar, me inicialja të erë për dëryrje në tendera, ato historit që se të kujtojt, është ka që metri katëror në Tiranë, kemi në Verdi të ndërtojmë në Tiranë, e tjere. Dhe qështja është që kjo marrëdhënie, tani edhe e treguar edhe nga ishtë të ministri, një e dyta, dolen element të lidhjes të zgjedhjeve të pushtetit, do të thënë të asaj përse i përdor pushteti me krimin e organizuar që u tha prapë nga numri 2 nga vendës kryeministri, i cili mendonte se nuk po i qizohet dhe marri më shumë vlerë që ose i ka thënë pa të jetë, jo, po që është jashtë këtu, pra në këtë intervist, a u shfaqë në siklet Edi Rama, a u thanë gjëra të cilat populli shqiptar nuk i ka dëgjuar asnjëherë deri më tani, qoftë edhe nga opozita? A pati kjo intervist, gjëra që si kishim dëgjuar ndonjëherë dhe i nxorit për herë të parë gazetari Motola, Giorgio Motola. Nuk kishte asgjë të filloj dhe unë prandaj e bëra parantezën kur filluam të flasim që kur i dëgjojmë nga tuaj themi u bu bu dhe i përshqipojmë, sepse të gjitha këto do të thënë janë dhe nuk problemi se si kemi dëgjuar. Problemi që është që media dhe opozita e pasere do të thënë i ka treguar dhe nuk ka nevojë shumë do të thënë të vijë një gazetar italian, shumë të nai thotë. Ne përshëndet që rolin e krimit të organizuar në zgjedhje dhe se si ashtu pse. Sepse vetëm merë fillesat e Edi Ramës dhe vetë Edi Rama nuk e ka përshëndet. Merë vetëm diskën e te kriminalizimit. Merë vetëm listën se sa të ka për listë e dekriminalizimit e Edi Ramës dhe e kupton do më thësë në të kam bashkëpunuar dhe pashku, vetëm deputet, kryetar bashkish, do më thësë dhe njerës që të përbirë me krimi edhe ordinere do njerë, jo më këshu. Dhe kjo nuk është merë dosin 3-4 e tjere tjere, do më thësë merë plot historira, dhe nuk kam në gjithëre, si që nuk ka gjithëre lehet e ndërtimit, pastrimi i parare. I ka dëgjuar këto akuza, dhe kishte përgjigjen gati në i farë mënyre. Po, pra po, aje kishte, po nuk jepte përgjigje, do të thënë aje jepte përgjigje në kuptimin që ose thoshte janë shpifje, ose thoshte thuaj... Në këtë sens, pra që kishte dëgjuar, nuk u sol diçka ere, le themi një... Jo, aje gjeci, për shumë dhe të zënë të këmomenti ati luftarë rysës, gjeci, kur u pyet, dakor që e ndimove, se të ndimor që investitor, e kuptan, nuk ka gjithë keshë, por da një që e mësove, se nuk e dhja ta përgjigje. Tani që e mështo dhe se kush është, do t'ja e që që qësën, aty esë. E dyta, kur tha, në 5 vite do shikosh më shumë kula i tha, tani, të kula tha, pastroj para ta, në ndërtim, pastroj para. Dhe kjo i tha, kjo në fërqit, që jo i subcionet shua për ndërkontarët e tjere, tjere, po, ju, kundë bërqit në kundër shumë, tha, ajde pas 5 vite se do këtë dhe në shumë, tha, do të ne do vazhdojnë në k sepse këto janë budaletje në tjire, por nuk në përgjitë ke elementit që i sa që i të përgatitë për rezultarit të atërë. Ne në rezultoni, ta, që të gjitha ta që ndërtojnë, shumica e kullave që ndërtojnë, marën kredi vetëm 20%, dhe mister 80% që i financimit. Tu shman, ose se të është preministër, ose të pakën të toshe po mirë, do të pysët dhe e kanë autoritetet e tjere tjere. Ose në të kuptim kjo ishë, tani, dhe ishte në ju bubu, për mendimin tim, atë që ishte disa indicje shumë të mira për spakun, për në ju bubu që se dilin me, sepse këtu ka ardhë dhe situatet që qëfar do gjithë të gjithë në brullë, do të këtu në ashtyre e zakonshme në të zakonshme, në normalitet. Ajë që ne ishim në tuar me gjithë. Mirë, Poli, në djenim tënde, kompania lobuese e Massimo D'Alemës, me qëfar meret në Shqipëri? Tani, kësili qësë ajo është marë në pas të asaj darkës, vetëm 2 javë pas i ka në vendarë në Edi Ramë, kërë erdi në Shqipërinë, 2013. Dhe është kompani lobimi,
Por interesantja, do të vini, do të vini për bizneset që duan të njohin këto e ka të përshkruar si motiv, që duan të zgjerojnë fushën e saj ndër kombëtarisht. E kupton, bizneset shqiptare që duan të shtrihen, të krijojnë lidhje në Itali, në Europë, etj. Etj. Me kompanitë tuaja. Ky është përshkrimi i kësaj si kompani. Por këtu, interesantja, dhe këtu s'ka gjithë keqe deri aty, Edi Rama i tha dhe ai si gjithë tjerë ka të drejtën e vetë që të ashtu. Por, interesantja këtu është tënja, se të reja këtu janë vetëm tënjit e Erben Ahmetaj. Interesantja është tënja e Erben Ahmetaj, që kur e pyeta i thot për politikani Dalema, i thot, Dalema është nuk politikani, thot. Nuk merët me politikë. Se, është biznesmen, i thot, dhe merët me lëbën me qytë o valutat. Gjithë që është ndryshë nga si është registruar aji për lobim, për ndërmjësim me bizneseve me mërdojtarët. Tani, kush është kryptë, qarë është kryptë o valuta? Që tani këtu ka filluar dhe një jetim, e tha edhe pak një jetim që do të gjërën shumë të dira, e tha pak edhe tumani të këtë në parlament, për një nga mënyra se si po vepron krimi organizuar, kriptovaluta në Shqipëri është po kako, po tani do të me intensitet, dhe duke patur për parërësysh presionin e spaku, kam të shumë transakcione të krimit të organizuar dhe të biznesit, e tjere të që duan të pastrojnë para të fshinë gjurë, po kërë me kriptovaluta. Dhe kërë shqesin botërora, nuk është vetëm për Shqipërinë. Dhe kjo, një kompani, një shkryministri italian, kjo është abia, do më thëmë. Vjen dhe hapë në Shqipëri, do më thëmë, merë dhe Shqipëri nga e kripto valutën, që nga emri kripto, do më thëmë që nga loj monedës dhe dhjef se target i kujtës, do më thëmë, është i botës të erët kërgjësish kripto valutën, jo se nuk një, që edhe këtu ishte një lagë, ishte një detaj interesant. Ti e përmend, Poli, dhe sigurisht unë do doja ta zhvillonim pak më tepër dhe intervistën e ish ministrit, ish zëvendës kryeministrit në Arrati në kërkim ndërkombëtar Erben Ahmetaj, i cili ka goditur sërish me akuza të forta kundrejt kryeministrit Edi Rama, teksa ka thënë se ky i fundit ka lidhje me krimin organizuar. Në zyrën e kryeministrit Rama ka parë të hyn dhe të dalin kriminal, ka qenë ndër të parët që kanë ngritur shqetësimin për kanabizimin e vendit, por sipas tij Edi Rama ka thënë që kjo i nevojitet vendit pasi zhvillon dhe ngre mëtej ekonomin e vendit. Akuzat të cilat edhe këtu kishte diçka të re, apo dhe këto ishin të gjuar më parë? Do me thënë, nga jo se qëfar të gjove Erben Ahmetaj, kishte diçka që të goditi? Ma goditi janë do me thënë, ana formale, ose si do të temon, ajo ana gazetareske, e skupi, shumë që në godet. Tërse ta shkrigova, marrëdhënia e Edi Rama me krimin shqiptar është e hershme, është i para zgjedhjeve të 2013-s, të cilët i futi dhe në parlament dhe është gati hapur edhe në gjatë fushatave edhe në metodografi e tjere tjere. E reja këtu është që arim dhe i fut deri në zyrë. Ne e dim shumë mirë kush është gazetari vjetër, e di shumë mirë që politika me krimin ka shkuar bashkë 30 sa vite, sidomos në kohë fushatash, po më zonu sofistikuam edhe me bizneset, me ndërtimit, me lejet e tjere tjera, po me licensat dhe tenderat. Që është jashtë këtu, që jo si nuk në kohën e Berishës, në kohën e Nanës, në kohën e Ilir Metës, e tjere tjere, jo si nuk ka patur një pakt, e ke vërësysh me krimin, përgjësisht për skjede e erë tjere tjere, por kur dhe ne si gazetarë, kur nuk ka bërë vati, nuk ka bërë vati që ti ta fusisht në zyrën e shtetit. Dhe ke përësysh, ta është vekuar me të tretë, me ndërmjetës, në njërë dhe vetë për vetë, por në vende të sheta, e ke përësysh, por të fusisht në kryeministri, eksponem, ka përësi që deklaroj, pa vartë që se pa ebra. Erben Ahmetaj, kjo për mua është skup, nuk të qëtë është bombastike, se telbi është i njekë, si i takon në zyrë, dërsa bashkëpunon, si i takon andë, në telbi në kemi ditur, por që arrije deri këtu, jo. E dyta ishte, se me që më kryde për të zotit të Ahmetaj, ishte që Ahmetaj për herë të parë për mëndi zgjedit. Dhe më tha,
jam njerëz ta do të thotë cilve aty u foli për mafjen për italianët, pastaj kur kaloi edhe tek grupet kriminale ose organizatat shqiptare, ai nxori një emër. E pyeshte Lajmi që për fat të keq, edhe tek media mbështetëse të opozitës, o edhe kur u hodh sot është shfir e pas me vëmendje, do thënë ka një farë censurimi. Bëjtë fjalë për Ervyz Agashin, që është djali i ish deputetit që socialist, Barbyn Agash. Ka dalë në media tona roli ti, her pasere, për fushatat, ose për qëshit të aktorë, por vetë Arben Ameta, një socialist i vjetë, një ish zëdës kryeministër, një njeri politik që ka qenë i lartë i rilinjës, e qua që koordinator. Tani e një kjo puna, Bruna, tani të në tregojnë dhe zëdhensin. E përton si kompani, mafia, koordinatori, kërët i doli emri të në tregojnë dhe zëdhensin. E ke përësë, kush jam? Zëdhensin. Do më thënë dhe, ata që zëdhensin për media, zëdhensin për publikum. Dhe historia të tani ka prap një mister, do të shë avunë, dhe që duhet etuar ose verifikuar. Mirë, Poli, qëfar po tenton, ose qëfar synon, qëfar po kërkon Arben Ahmetaj me këto deklarata po akuzat të forta? Sa herë që Arben Ahmetaj do dali në skenë nga ndonjë intervistë, do nxjerrë diçka, qoftë në intervistën e parë, kur tha se pronari faktik inceneratorit të Tiranës është Erjon Velia e tjera, po ashtu edhe në intervistën e fundit akuza shumë të forta ndaj ish kolegu të ti? Kryeministit të vendit Edi Rama. Qëfar po synon Arben Ahmetaj? Po përdoret Arben Ahmetaj, apo e ka luftën e drejt për drejt me Edi Rama? Kjo tani mund tjetë pjesë e një loje, dhe unë kam indicje që është pjesë e një loje brenda grupeve brenda Partisë Socialiste. Qështja është që Arben Ahmetaj duhet të ndajnë. Arben Ahmetaj, herë në fund, ka folur publikisht, ka qenë intervista që ka dhe në 800 peka, ku do të të tove dhe ti të tisa nga ato akuzat e tonë. Ajo ka qëtë dalja e ti e fundit publike, Bruna. Ma dhjede edhe në Facebook, që në një periud ishte aktiv, do mos, e me fundit më ka sulmuar mua që ndore të logari, e ti historitik, dhe Arben Ahmetaj, të verifikuan, Arben Ahmetaj, të radhë, Bruna, do më thënë, ka folur në një shmëri, ka qenë duke piseduar si duket për të përgatitur një interviste dhe nuk ka rënë dakord ose që, por ka folur pa mikrofon, nuk është interviste, dhe nuk e ka ditur, ta që e ka ditur, apo se ka ditur, në është bisede lirë. Tani, unë nuk besoj që Arben Ahmetaj e dinte me të përgatitur, e dinte kush ishi, të emisionit investigativ report në Rai 3, e njështë që është një gazetar që njështë të Italijë. Kështu që e mendonte që gjithshka që ato do thoshe do të publikoshin, e kështë e marrë dhe këtë risk, kështu që... A tjetër, pra, Biles, unë mendoj që ka qenë ndërgjeshëm, për shdo fjallë që ka thënë pavarësisht, por ama ka eqër këtë tjetër, që si ka thënë zyrtarisht, nuk jam në intervjist, tu, e kupton, i kam thënë një bisedë të lirë, dhe me një burë ka vërdu, a i vetë zyrtarisht nuk ka folur. Do më të thua që është një intervjist që me pakt në Arben Ahmetaj që ti do darësh me intervjist. Por, ama nga anë atjetër që po kaloj 24 orë, nuk ka përti një shtruar gjë dhe s'ka qatë përti një shtruar që i ka thënë vetë me fjallët e veta. Qështja është që këtu unë dëshkoj që dhe aji nuk ka qenë i pandërgjeshëm që do lëshon të për fjallët që ka lëshuar, për akuzat që ka lëshuar, të cilat ishin për mua më pikante të pjesa e Shqipërisë, e emisionit. Kështu që roli Arben Ahmetaj për mua, si për vetën e ti, mbaroi me intervistën se qim pega, sepse i duhet për azil politik, Bruna. Ishte para aplikimit, e ka bërë aplikimin, tani punë e ti që e vazhdojnë, shtyën ato me gjyshe, tjere, da ishtë një njeri që njive, atje ku jeton, e ke vërës të shka një shpi, një adres, një këshu dhe është në procesin e azilit politik, ka edhe forë, ti apelon, mund të zjatë dhe 10 vjetaj, a ke avokat të mirë, a ke, dhe mund të afiton. Dhe ka që duhe Arben Ahmetaj media shqiptare? Gjera të tjera,
me luftën, me spakun, me inceneratorët e tjerë, janë për përdorim që janë në një histori që ende vazhdon, Bruna. Mm-hmm. Ende vazhdon historia e Erjon Velis. Oh. Ende vazhdon përplasja madhje dhe një ftojje dhe një përplasje në ndjesh me Erjon Velis me Edi Rama. Edi Rama, për shembull, ka thënë diku, dhe këtë e theme përgjithësi, që prapë një ka autor, ka akuzuar Erjon Velin që ka ndikuar të paktën me lidhjet e emisionit investigativ rajtë në Shqipëri, ka ka marrë informacion në Shqipëri, prapë ka akuzuar se janë njerës të Erjon Velis. Në të kuptim, dhije, Erjon Velia e thjesht ka bërë një shërbim, do të thosha, një shërbim, kështu si gjoja rastësisht, duke ngrënë makarona, do të gojnë me makarona dhe lësho denoncimet të forta, brenda ishte akmarës nda jetë dhamës, po kuptojë, do të thënë, një shërbim për grupin që është në një luft e ke prosës, me grupin e Edi Ramës ati, brenda që në faktu të në një luft që të si, që ta sa fenameta e Edi Ramës, por është një histori e spaku, është një histori që generon, do më thënë, vetëm në mbroni, si do në mbroni, si do të jabdojnë tani, se po mbyta, do mbyta shty, edhe histori rrë të tivoj. E qartë, Poli të falenderoj shumë, gjithmonë kënaqësi. Falenderoj, Bruna, shumë. Investigimi publikuar në Raj 3 për Shqipërinë ka rikthyer akuzat e opozitës në drejtim të Edi Ramës për kriminalizimin dhe kanabizimin. Ilir Meta nga selia e Partisë së Lirisë deklaroi se lidhjet e Ramës me krimin faktohen dhe nga dëshmia e ish numri 2 i qeverisë Arbena Metaj sipas Metës, Shqipëria po kthehet në qendër të trafiqeve ndërkombëtare. Edi Rama me ndërgjegje të plot dhe me objektiv të qartë jo vetëm ka lejuar, por ka frymzuar, mbështetur dhe përdorur kriminalizimin dhe kanabizimin e gjithë vendit për vite të tëra me qëllim mbajtjen e pushtetit me çdo çmim, sikurse e theksoi edhe dje ish zëvendës kryeministri i tij për 10 vite në Raj 3. Por nuk është vetëm një ish zëvendës kryeministër që ka ngrënë dardha mas shpine, që e thotë, e ka thënë publikisht vetë ministri brëndshëm në detyrë, me figurë e me zë, nuk ka zhvillim pa krim. Pra, baza e zhvillimit Shqipërisë, si pas Edi Ramës, është lulëzimi i krimit, i pastrimit parave dhe i zhdrimit Shqipërisë në një kryeqëndër të trafiqeve botërore. Ndaj, Rama mbështet hapur narkotrafikantët, duke emëruar ministra të brendshëm të lidhur me drogën. Kandidatja për kryetare të Preshevës nga radhët e Partisë për Veprim Demokratik, Ardita Sinani, shpalli fitoren pas zgjedhjeve lokale të së dielës, por për të udhëhequr i duhet një koalicion, sa kaq në Bujanoc kryeson fronti për ndryshim me kandidat Arber Pajazitin, ndërsa Ragmi Mustafi i partisë së Shejb Kamberit u rendit i gjashti. Partia për Veprim Demokratik doli e para me mbi 4.000 vota në komunën e Preshevës, duke arritur të marrë 11 ulse në kuvendin komunal. Ardita Sinani, kandidata për kryetare nga kjo parti, shpalli fitore në orët e vona të së dielës, duke thënë se në Preshev fitoj demokracia. Procesi ka shkuar në barë, gjithçka ka vajtur mirë, ka qenë një proces shumë demokratik, në frymën demokratike, qytetarët e komunës e Preshevës kanë treguar pjekuri, një maturi politike. Sinani tha se si kryetare e Preshevës do t'intensifikoj bashkëpunimin me dy qeverit shqiptare, ato të Kosovës dhe Shqipërisë. Në këshillin 38 vendesh të Preshevës, Sinanit i duhet një koalicion për të krijuar shumicën që me shumë gjas pritet të jetë me Partinë Demokratike Shqiptare dhe Aleancën për Luginën. Megjithatë, ajo përjashtoi alternativën për ndryshim të Shqipërisë Arifit apo për lëvizjen për reforma të Sami Saliut që kanë udhëhequr deri më tani në Preshev. Prej nesër do të fillojmë përgatitjet, bisedimet dhe mendojmë që pozita e atëhershme e deritanishme duhet të kalojnë në opozit dhe opozita duhet të jetë në pozit. Gara më e ngushtë ka qenë në komunën e Bujanocit ku mbrëmjen e së dielës festuan si fronti për ndryshim,
ashtu edhe Lëvizja e Progresit Demokratik, por në bazë të rezultateve paraprake Fronti për Ndryshim me kandidat për kryetar Arbër Pajazitin, me të cilin kandiduan në një listë të Përbashkët Alternativa për Ndryshim, Lëvizja për Bujanocin dhe Unionit Demokratik Shqiptar ka dali pari me 3371 vota, rezultat zhgënjues ishte ai i Partisë për Veprim Demokratik me kandidat për kryetar Ragmi Mustafin, i cili u radhiti gjashti me 2038 vota. Dhe duke mbetur në Serbi, partia përparimtare në pushtet mundi opozite në zgjedhjet e përsëritura në Beograd dhe zgjedhjet e pjesëshme lokale rreth vendit, të cilat u shënuan nga përplasjet mes mbështetësve të opozitës dhe ato të populistit Aleksandr Vučić, bazuar në 51% të votave të numëruara në Beograd. Organizata jo qeveritare në Serbi, CESID, parashikoi se SNS-ja, e cila mbështetet nga presidenti Vučić, udhëheq me 53%, ndërsa partia e qendrës së djathtë Lëvizja për Ndryshim e Savo Manojlovic renditet e dyta me 17.2%, por opozita është ankuar për parregullsi të mëdha, duke bërë që mjedisi politik të vazhdoj tjeti tensionuar në vend. Zgjedhjet në Beograd dhe qytetet të tjera rreth Serbisë u përsëritën pas akuzave për manipulime në votimet e dhjetorit. Dalja në zgjedhje ishte më e ulët se në dhjetor, pasi disa parti opozitare vendosën të mos marrin pjesë, duke pretenduar se nuk ishte kushte për zgjedhje të drejta dhe demokratike. Përveç partive opozitare dhe vëzhguesit në zgjedhjet e qeshorit raportuan së rish parregullsi. Një mision vëzhgues ndërkombëtar thotë se ka regjistruar raste të transportimit të organizuar të votuesve në qendrat e votimit dhe se ka pasur këmbim të votës përpara, ndërsa Vučić foli për fitore të jashtëzakonshme duke theksuar se partia e tij do të ketë shumicën në asamblenë e qytetit të Beogradit, që ka 110 ulse si dhe në Novi Sad. Sada umesto tani në vend të 54 vendeve të kuvendit komunal të Beogradit, do të kemi 62 ose 63. U tham kundërshtarëve tanë, mos kërkoni zgjedhje të reja, 5 ditë pas votimit të dhjetorit, kur shkuan në Strasburg për të shprehur ankesat e tyre. Pastaj u bë qartë se njerëzit ishin kundër, por ata nuk deshën të dëgjonin. E vetmja gjë që deshën të bënin ishte të shpërndanin negativitet, dhe njerëzit nuk duan negativitet. Shkëputemi për një hapësir publicitare, sërish pas pak bashk. Mbrëma, mirë se vini në debatin a 200. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkeli në të rast me kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Vitin pasaj mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë flisni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në Tente, në orën 20:30. Do t'i rikthemi dhe njëherë zgjedhjeve lokale, të cilat u zhvilluan një ditë më parë në Serbi. Ne do të përqendrohemi sigurisht në komunat shqiptare në Serbi. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente nga Preshevë gazetarin Hasan Hasani. Hasan, përshëndes, faleminderit shumë që jeni na 2CNN. Faleminderit për juve. Tashmë rezultatet e këtyre zgjedhjeve kanë dalë, fituesit për sa i përket Luginës së Preshevës, por gjithashtu edhe për Bujanocin. Në tërsi, nëse do të na bëjë një përshkrim se si ishte procesi zgjedhjeve. Në fakt, gjë në Serbi janë zhvilluar zgjedhje për qytetet e komuna në 90 qendra votimi, ku edhe komuna e Preshevës dhe Bujanocit kanë zhvilluar zgjedhjet lokale, ku në Preshevë, si pas rezultateve preliminare,
ka fituar partia për veprim demokratik me kandidatën Ardita Sinani, ndërkaq në Bujanac, për shkak të dy qendrave të votimit, për shkak paragullësive, do të ketë rivotim dhe rezultati preliminar flet për një diferend prej më shumë se 200 vota për frontin për ndryshim që u dhiqet nga Arbër Pajaziti. Me gjithat, ky proces zgjedhor gjatë ditës së djeshme ka treguar edhe njerë maturi dhe qytetrim të qytetarët, e në randë pa vlenë theksohet edhe qasja subjekteve politike cilat për në këtë proces gjithë për dalim për gjitha proceseve që ka zhvilluar Preshevë për më shumë si një dekadë, është treguar një mirë kuptim në dëmjë tyre, sepse subjektet politike e kësaj radhe ka zhvilluar një pushat ndryshe për dalim nga herave të qera, duke ju shmangur të bimeve në masë, të thotë të bimeve klasike, dhe ka zhvilluar takime me qytetarët kohë më kohë, ku ka shpallosur programet tyre. Me gjithatë, rezultatet shqiptash preliminare në Preshevë flasin për fitoren e Ardita Sinanit dhe temi humbjen e ish-kryetarit Preshevës Shqip Marifi apo alternativës për ndryshim, ndonse alternativa kësaj radhe ka pas në garë kryetarin e sapo zgjedhur. Megjithatë, humbja më e tekstuar ka qenë për alternativën e cila ka arritë të humbë gati më shumë se 50% votave. Por fakti më shqetësues është që numri i votuesve ka shënuar rënje si në Preshevë dhe në Bujanac. Përse, në Preshevë, si shpjegohet kjo? Rënje numri të votuesve? Në Preshevë është numri dikun 3700 vota më pak për dalim nga viti 2021, 3300 sillet në komunën e Bujanacit. Një ndër arsyet është migrimi i të rinjve shqiptarë, sidomos nga këto troje, kur dihet që destinacioni i vetëm i tyre tashmë është Gjermania, dhe si duket migrimi i tyre ka ndikuar që edhe ky proces zgjedhor pra të ketë një rezultat përgjithshëm negativ se përket daljes së votuesve të qendra votimit. Megjithatë, qytetarët ata cilët janë në komunat Preshevë dhe Bujanac kanë votuar dhe rezultati është ky që për derisa të presim edhe rezultatet përfundimtare nga KQZ, e cila pra brenda javës do të marrë një vendim nëse do të ketë ndonjë paragullsi në komunë Preshevës, pra që dim deri tani që në Bujanac do të kemi ripërsëritje në dy qendra votimit, por rezultatet cilat aty, ajo që është përfasia në Bujanac është lëvizja e progresit demokratik me kandidatin Shqipim Musliu, subjekt politik cilin e udhëqte Injeri Janus Musliu, do të thotë është një rezultat befasues, e cila për herë parë që pas vitit 2000 është subjekti cili garon për vendin e parë në komunë Bujanacit, them për vendin e parë se pas këtyre dy rinumrimit të ribotimin, fakt të dy qendra votimit, nuk do dihet se për kë do të ketë rezultati më pozitiv, për frontin apo për devizjën e progresit. Pra, nga rivotimi, Hasan, dhe nga rinumërimi, Arbër Pajaziti nuk e ka të sigur të fitoren? Po tani kur ndëgjon informatat nga dyja kampet, mbrëm pak gjithë kanë festuar, që është pozitivja, me gjithatë rezultatit do të minimizoj të me entuziasmin në gjitha kampet. Alternativ fronti i Arbër Pajazitit mbrëm ka festuar, sepse është një sukses i jashtëzakonshëm për ta, sepse për herë parë garoi në një formacion të tillë, një aleancë nga tre subjekte politike, po është një sukses i jashtëzakonshëm për ta si formacion i ri politik që do bën rreth vete gjithë të treja të përdalim nga subjekte të tjera, por për derisa do të kemi një rezultat të konfirmuar zyrtarisht, LPD deri më tani diferenca sillet dikun 150 vota mes LPD-s dhe frontit, por nuk dihet. Për momentin fronti është fitues. Edhe duke parë që do të kemi rivotim në dy qendra votimi, tani nuk di rezultati për cilin subjekt do të jetë më pozitiv. Po ajo që është më rëndësishme në komunë Bujanacit është që shqiptarët kanë arritur që janë të unifikuar dhe më të mobilizuar për dalim nga Nacional Partit apo subjektet politike serbe, sepse nga rezultati që kemi deri më tani, partitë serbe kanë humbur 3 mandate në Asamblenë Komunale të Bujanacit dhe shqiptarët kanë arritur një rezultat të jashtëzakonshëm si subjekt në tërsi, por pas këtij rezultati ata prapë duhet të ulen, të unifikohen
dhe të vazhdojmë. Dhe në mos gaboj, në Bujanot subjektet që merrin pjesë ishin të barabarta, 4 shqiptare, 4 serbe, më korrigjon nëse jam sakt në këtë, ndërsa në Preshev numri më i lartë ishte i subjekteve shqiptare. Po, në Bujanot në fakt kanë qenë 4 subjekte politike shqiptare dhe 2 lista serbe, një i grupit qytetar serb dhe një parlamentare serbe të Aleksandar Vučić. Ndërkaq befasia këtyre zgjedhjeve është që pakica Rome kësaj radhe është unifikuar dhe ka nxjerrë 2 asambleist për dallim nga zgjedhjet e kaluara kur zakonisht arrinin të merrnin me zi vetëm një. Ndërkaq në Preshev edhe këtu kemi një rezultat, themi pse përket shqiptarëve pozitiv, sepse pakica serbe në komunën e Preshevës ku është me 98% shqiptar në vitin 2021 ka pas 2 asambleist listës për parlamentare serbe, ndërkaq kësaj radhe kanë siguruar vetëm një mandat. Përsa i përket Preshevës, fituese rezulton të jetë Ardita Sinani. Mendon se fitoria e saj ka lidhje edhe me mbështetjen e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti? Sa ka ndikuar atëherë? Kjo është edhe pyetja më e zakonshme që bëhet këtyre ditëve dhe tema më shumë që ka marrë kohë edhe në mediumet kosovare. Për që avlen ta bëjmë edhe së bashku, Hasan. Pa tjetër, gjithsesi, që kryeministri Kurti pas asaj që deklaroi se kishte një përgjigje në Maqedoni edhe për luginë të Preshevës u aludua një gjë e tillë, megjithatë jo për ta minimizuar interesimin e kryeministrit Kurti, por mua si gazetar dhe si qytetar i luginës së Preshevës është që më në fund një qeveri shqiptare po kujdeset jo vetëm në mënyrë deklarative, por edhe me ndikma financiare. Sepse kemi pasur fonde nga qeveria e Kosovës në vlerë 2 milion euro, pastaj ka premtime që ky fond mund të rritet në 6 milion e 10 milion, dhe qytetarit shqiptar në Lugini ka interesuar më shumë qasja dhe ndërhyrja institucionale, cilët për më 20 vite spektri politik shqiptar dhe gjitha ta që sot në shta shprejnë pak nësi, e kanë kërkuar në çdo takim qoftë Tiranë e në Prishtinë, që institucionet si Republika e Shqipërisë, si Republika e Kosovës të kenë një qasje ndryshe ndaj Luginës me ndihmë financiare, por edhe me ndihmën të cilën do të afronin duke kërkuar të drejtat e shqiptarëve në takimet që mund ketë Rama Vučić apo edhe Albin Kurti në Bruxelles. Andaj për shqiptarët kjo është lajm më pozitiv se par deklarohet ajo mbetet pastaj medjave qoftë Kosovë e Shqipëri të merret me këtë fakt, ne e gjykojmë që shteti i Kosovës po interesohet për ne, jo lëviza vetvendosja. Një ide të tillë do të trajtoj edhe nëse Edi Rama do të kujdesej si qeveri, asnjë qytetar Luginës dhe nuk besoj që asnjë subjekt politik do të thoshte që Partia Socialiste do të kujdesej, sepse në një farë mënyre përgjatë këtyre 20 viteve gjitha subjektet politike në Luginë Preshevës kanë pasur lidhje direkte e indirekte me subjektet politike qoftë në Shqipëri e Kosovë dhe e kanë ndihmuar njëra tjetër në mënyrë reciproke sa që kanë pas nevojë për PR të tyre apo kur ka pas procese zgjedhore. Shqipëri ka ndonjë mënyrë deklarativa apo mendoj një vizitë. Pikrisht kjo është e rëndësishme, Hasan, se shqiptarët e 3 komunave në Serbi kanë dëgjuar mjaft premtime gjatë gjithë këtyre viteve, kështu që është e rëndësishme të veprohet konkretisht me fonde, me ndihma dhe le të lihen më njan deklaratat mbështetëse, thjesht në mënyrë deklarative kanë fjalën. Dhe diçka tjetër, deputeti vetëm shqiptar në parlamentin serb, Shaip Kamberi, 2 ditë më parë në Mosgaboj ka folur, ka ngritur shqetësimin për ndërhyrje të Beogradit zyrtar në këto zgjedhje. Konkretisht për çfarë? Ka pasur informata që do të ketë një mobilizim më teksuar që në Bujanos të përmbyset qeverisa shqiptare, por si duket nuk kemi ende një informacion se çfarë ka ndodhur, por rezultati na tregon të kundërtën, sepse ndoshta partitë serbe për shkak të zgjedhjeve edhe në 88 komuna apo qytete tjera në Serbi nuk ka mundur që të gjithë potencialin ta koncentrojmë në Bujanos, për ndryshe po të ishim vetëm në këto 2 komuna shqiptare, atëherë do të flisnim ndryshe. Megjithatë deri më tani nuk kemi asgjë të konfirmuar apo diçka që shihet në teren, rezultate tregon këtë, por ajo që duhet të them dhe të riteksoj që Lugina e Preshevës dhe spektri politik shqiptar duhet që pas këti rezultati, se cili subjekt politik duhet të ullet dhe të bisedoj me njëra qetërën,
që të harmonizojnë qëndrimet e tyre dhe të kenë një vit qartë institucionale qoftë me Kosovën dhe Tiranën, sepse duke u ndërlidhur me deklaratat e shpeshta, nëse ndikma e Albin Kurtit për kandidaten Ardita Sinani si pjesë e kabinetit të tij ka prodhuar rezultat, pak e të kundërtën e tregon kandidati i po të njëjtit subjekt në Bujanoc, Rahim Mustafi, i cili po ashtu është qytetar i Besnik Bislimit. Andaj qytetari shqiptar nuk është se e ka marrë këtë me entuziazëm edhe në dy, nëse do të ishte një ndryrje direkte e kryeministit Kurti, por ka votuar me bindjen e vet, ka votuar për të mirën. Ka votuar për kandidatin, jo se kush qëndron pas kandidatit. Po, për atë them sepse gjitha tezat dhe aludimet që janë dhënë se Kurti ka edhe sot deklarime të tilla që Kurti ndoshta ndikojnë fitore në Ardita Sinanit, por kjo këtë pretendime hedh poshtë kandidatin Bujanoc, që është qytetari Besnik Bislimit. Dhe ai ka dalë subjekti i fundit në Bujanoc, që është ndoshta edhe humbja më e madhe historike e këtij subjekti politik në qytetin e Bujanocit. Mendoj qytetari shqiptar në Lugin Preshevës sa në çdo sar që ka procese të tilla gjithmonë tregon interesin e vendit dhe të qytetit ku jeton, duke mos të ndikuar fare çfarë mund, duke mos të ndikuar them as nga deklaratat, pos as nga dhe ndërhyrjet që mund të jenë qoftë nga Tirana apo Prishtina, edhe pse ato mund të jenë dashamirëse, ne ato i presim gjithmonë dhe presim prap, presim që edhe Tirana, Shqipëri, edhe Prishtina të jenë aktive në ndihmë të Luginës, sepse mungon spitalet, mungon shkollat, mungon gjërat elementare të jetesës shqiptareve. Këtu një nën për të linur duhet të dotoj mbi 100 km në qytetin e Vranjës, nishit e Leskovcit, por nëse do të kemi ndihma konkrete, këto problematika do të leksonin me qenjen qytetare të shqiptarit në Lubin Preshevës. Dhe pikërisht, çfarë presin qytetarët e këtyre dy komunave, qoftë të Preshevës apo të Bujanocit, nga kandidatët shqiptarë të cilët kanë rezultuar fitues? Zonja Sinani është e sigurt, është i pritshëm ende, pra nuk është e sigurt fitoria e Pajazitit. Megjithatë, cilat kanë qenë në fushatat elektorale premtimet e këtyre kryesore? Gjatë tyre 4 viteve më shumë akuzat ndërmjet subjekteve politike shqiptare si gjithkund ku ka shqiptar, edhe këtu tek ne sindromi për keq menaxhim dhe keq përdorim të parasë publike ka qenë njëra ndër akuzat më të shumta që është zhvilluar në fushatat edhe në fushatat zgjedhore. Megjithatë, asnjë kryetar komunë nëse do të bazohej në fondin që ndan Serbia për këto komuna shqiptare nuk është se mund të premtoj edhe atë shumë, por e vetëmja shpresë mbetet nëse qeveria Kosovës do të ketë një fond prej 10 milion euro. E kam informacione që edhe kryeministri Edi Rama ka shprehur gatishmërinë që të ndihmoj Luginën e Preshevës me fonde. Kishim fondet e fundit që kishte dhënë Bashkia Tiranës për një shkollë në një fshat Preshevës, por presim që këto ndihma të vijojnë edhe në nivel qeveritar, që të qenë një ndihme për bashkët e Kosovës dhe Shqipërisë. Unë shpesh them, nëse marrim Kosovën si nën dhe Shqipërinë si baba, atëherë shqiptarët i kanë syt nga këta dy prindër. Do logjik. Hasan, falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit për juve. Pas pak në ditar, Kabineti i Luftës në Izrael ka marrë një dakordësi të brendshme për të realizuar vetëm fazën e parë të planit të propozuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Moska kërcënon Washingtonin me pasoja fatale nëse do të shpërthill paralajmërimin për të mos lejuar përdorimin e armëve të veta kundër territorit rus. Zëvendës ministri jashtëm tha se perëndimi nuk e ka trajtuar me seriozitetin e duhur deklaratat e Putinit lidhur me çështjen.
kundër. Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë hyjni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në të njëjtën, në orën 20:30. ...28.000 maturantë të gjithë vendin janë ushtruar provimit të gjuhës së huaj. I pari për këtë maturë, edhe këtë vit është publikuar teza 40 minuta pas nisjes së provimit. Ministri i Arsimit ka dënuar aktin, ndërsa shprehur se kjo nuk e cënon procesin e maturës shtetërore. Provimi i pari maturës u mbajt në 124 shkolla dhe u monitorua nga 2900 mësues. Maturantët nisën provimet përmbyllëse të shkollës mesme, rezultatet e cilave vendosin dhe orientimin e tyre në universitete. 28.000 maturant janë testuar për një orit në gjuhën e huaj, i pari provimi maturës shtetërore. Si pas regulores, provimi standartizuar zgjati 2 ore gjysmë, por tashmë është bërë e zakonshme nxjerrja e tezës 30-40 minuta pas fillimit të provimit. Në rrjetet sociale qarkulluan variantet e testeve të anglishtes, të cilat ishin fotografuar nga pyetja e parë deri tek eseja. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Ministrisë së Arsimit, e cila deklaroi se publikimi i tezës nuk cënon procesin e maturës shtetërore. Ministria e Arsimit dhe Sportit sqaron opinionin publik, maturantët, prindrit e tyre dhe mësuesit tanë të përkushtuar se akti i shëmtuar i fotografimit dhe publikimit të tezës së provimit të maturës të gjuhës së huaj, pasi ka nisur provimi, nuk ndikon as pak në proces dhe as nuk zhvlerëson punën dhe mundin e mira mësuesve dhe punonjësve arsimor, që janë angazhuar prej muaj që ky proces të jetë transparent dhe i drejt për të gjithë nxënësit. Maturantët janë njohur me fenomenin e publikimit të tezës, vetëm pasi dolën nga provimi. Ata shprehën opinionet e tyre në lidhje me vështirësinë e testit. Do të ishte një test shumë i thjeshtë, ishte shumë i bërshëm nga të gjithë nxënësit, çfarë niveli që të kishin. A kishit të pyetje që si kishit punuar ndonjëherë apo jashtë programit? Jo, ishin pyetje që zyshat tona që në vit të parë që kemi ardhur në shkollë i kanë ushtruar me ne në provimet e tremujor, por gjithashtu edhe gjatë orëve mësimore. Çfarë niveli je në gjuhën angleze? Kjo ishte B2, por unë kam mbrojtur C1 anglishtën. Unë mbarova në fillim, por sipas frika e zhollin nxënës, nuk e dash direkt. E lash më stol, e laps pastaj për më stol. Mendoj se ishte i realizueshëm, nuk ishte i vështirë. Në fakt edhe sot ka dalë teza e provimit 30 minuta pasi ju keni hyrë. A e ndjet, morët vesh që kishte dalë teza, patët komunikime me njëri tjetrin brenda? Jo, kanë nuk kishte celular, s'kishim se ta merrnim vesh. Bile zgjishën shkolla, janë vendosur edhe bllokues valësh. Provimi maturës shtetërore u mbahet në 124 shkolla të vendit dhe u monitorua nga 2900 mësues. Pas një jave maturantët kanë provimin e gjuhës shqipe dhe letërsisë. Më 18 qershor do të zhvillojnë testin e matematikës dhe më 24 qershor provimi lëndës me zgjedhje. Aplikimi i bursave me vlerën e rrogës minimale duket se nuk ka joshur studentët e rinj për të zgjedhur degët prioritare, veçanërisht të profilit mësuesi. Ky profil në Universitetin e Gjirokastrës rrezikon për të disatin vit me radhë mbylljen për shkak të interesimit ulët. Zëvendës rektori i këtij universiteti jep disa nga shkaqjet e situatës, ku më kryesorja është rënja me 20% e numrit të maturantëve që mbarojnë këtë vit akademik. Universiteti e Qerem Çabej në Gjirokastër për të disatin vit me radhë rrezikon mbylljen e disa degëve kryesisht të profilit mësuesi. Për vit i ri akademik 2024-2025 duket se do të jetë akoma më e vështirë se vitet paraardhëse, sa i takon numrit të studentëve të interesuar për mësuesin. Kjo edhe për faktin që numri i maturantëve ka rënë ndjeshëm në të gjithë qarkun e Gjirokastrës. Zëvendës rektori i universitetit jep disa nga arsyet e kësaj situate, e cila nuk ndryshoi as me aplikimin e bursave me vlerën e rrogës minimale për studentët që do të zgjidhnin degët prioritare, mes të cilave ishte edhe mësuesia. Ky është kthyer në një fenomen tashëm bashkëkombëtar. Unë mendoj se numri i rënjes së aplikantëve ka të bëjë me kushtet e punës në sistemin parauniversitet, ka të bëjë me kërkesat që ka ky sistem për punojës të ri për të futur rishtas në këtë sistem, por të rajoni në ka të bëj edhe me shpopullimin e popullsisë. Naturisht, numri maturantëve ka rënë ndjeshëm në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, në gjitha shkollat e mesme, të cilat naturisht që reflekton dhe të numri studentëve në
pranë universitetit. Në këtë situatë, Canaj propozon marrjen e disa masave që kanë të bëjnë kryesisht me lehtësimin e procedurave që nga pranimi e deri tek licencimi i mësuesve të rinj. Pra, për të përgatitur një mësues, ne na duhet një periudhë shumë e gjatë kohore, 7 vjeçare, e cila përshkon pak pothuajse sa edhe periudha e mjekësisë. Unë mendoj që nëse ne do të lehtësojmë këto gjëra, pra do të japim lehtësira të tjera përveç shpalljes si prioritete kombëtare, mendoj se ky problem mund të zgjidhet lehtësisht dhe të rikthehemi përsëri tek numri i studentëve. Bashkëpunimi me universitetet e tjera jashtë vendit për shkëmbimin e studentëve shikohet si një tjetër mundësi për të tërhequr student në degët që rrezikojnë mbylljen. Turizmi po mban gjallë besimin ekonomi, por nga ana tjetër konsumatorët shfaqen pesimist. Vrojtuesi i besimit i publikuar nga Banka e Shqipërisë tregoi se bizneset në sektorin e tregtisë dhe shërbimet kanë pritshmëri pozitive për të ardhmen, ndërsa një rënje e këtij treguesi regjistrohet tek industria dhe ndërtimi. 2.3 milion turistë këtë fillim vit, por dhe pritshmëritë për arritjen e rekordit prej 14 milion të huajve në vend, kanë rritur besimin për një ekonomi më të mirë, kryesisht në sektorët e tregtisë dhe shërbimeve. Vrojtimi i besimit i publikuar nga Banka e Shqipërisë shfaqi një përmirësim të këtij treguesi për muajin maj, konkretisht me 2.1% dhe 1.3%. Performant pozitive, një sukses të jashtëzakonshëm, krahasuar me rezultatet e vitit kaluar, por pritshmëritë, përgatitjet dhe ajo çfarë ofron një turizëm gjithëpërfshirës si Shqipëria, duket se rezultatet do të jenë jo vetëm më të mira se sa sezoni i kaluar, por në këtë sezon do të kalojnë çdo pritshmëri, dhe sipas studimeve, por dhe sipas deklaratave të Ministrisë Turizmit. Pra, ja faturojmë sektorit të tregtisë dhe shërbimeve të gjithë performancë pozitive drejt për drejt me performancën e lartë që ka shfaqur sektori turizmi. Për shkak të prodhimit, por dhe kontratave porositëse në rënje, kryesisht në sektorin e industrisë, por dhe aktivitetit aktual ndërtues, besimi tek industria dhe ndërtimi ra me 0.6%. Përballë një situate të tillë, treguesi i besimit konsumator u shfaq më pesimist me një rënje 4.9% për muajin që lan pas, ndikuar kryesisht nga buxheti familjar por dhe ekonomia aktuale e vendit. Konsumatori pëson produktin final të çdo ndërveprimi që ndërmerret. Në këtë rast, një nga arsyet kryesore që është cënuar rënja e besimit tek kategoria e konsumatorëve është ka të bëjë kryesisht me pamjaftueshmërinë e fondeve të tyre buxhetore për të përballuar rritjen e përgjithshme të nivelit të çmimeve. Por ndalur tek pritshmëritë e çmimeve për këtë sektor në të ardhme, parashikimet janë të ndryshme. Industria dhe shërbimet presin një ulje të çmimeve në këtë sektor, ndërsa ndërtimi e tregti arritje. Çmimet prej 3 vitesh nga krizat me faktor të brendshëm dhe faktor të jashtëm, kryesisht të produkteve të shportës, nuk janë kthyer asnjëherë në gjendjen e mëparshme të krizave. Dhe pas çdo përfundimi apo pas çdo krize ekonomike, ekspertët dhe ndërkombëtar e shpjegojnë që çmimet asnjëherë nuk kthehen në gjendje fillestare. Bazuar dhe në performancën e sektorve pas një ecurie në rritje, treguesi i ndjesisë ekonomike ra në 113% në muajin maj. Kërkesat e bizneseve për të paguar punonjësit edhe në muajt jashtë sezonit turistik po merren parasysh në draftin e përgatitur nga qeveria së bashku me shoqatat. 4 muaj të paguar shtesë, por edhe siguracione për këtë periudhë është një ndër masat kryesore. Për të mbajtur fuqinë punëtore në vend, kryesisht ata sezonal, qeveria së bashku me organizatat por dhe shoqatat në vend po përgatit një draft. Pagesat jashtë sezonit, por dhe siguracionet, janë masat që pritet të meren për të ardhur në ndim këtyre qytetarve. Jo vetëm punonjës të bareve, restoranteve, por dhe të bujtinave apo hoteleve, pritet të përfitojnë nga masat që do të ndërmeren për punësime sezonale. Është kjo një kërkesë ndër vite e bizneseve në këto sektore për të ruajtur fuqin punëtore, sidomos atë të kualifikuar, por dhe zhvilluar turizmin gjithvjetor. Një nga zgjidhjet është dhe pagesa 4 muaj e punojësve të turizmit sezonal me një kontratë me subjekte cilët duhet të mbajnë të paktën 8 muaj hapur. Ndjeshim në takim edhe me Ilën, e cila po përgatit një material në bashkëpunim me qeverinë për ta futur këtë si zgjidhje
pasi është e vetëmja zgjidhje që të kesh punojës të kualifikuar dhe të certifikuar dhe të trajnuar, duhet kesh një kohë zgjatje gjithvjetore. Si pas topuzit, sezonaliteti është kthyer në një problem serios për gjetjen e fuqisë punëtore, pasi punojësit kërkojnë qëndrueshmëri. Ne në renditjen botërore të 117 vendeve, jemi në vendin 108, pra sezonaliteti i lartë i turizmit nuk i jep mundësi njerëzit që të punojnë në këtë sektor të kenë një punë qëndrueshme, një pagë qëndrueshme dhe një siguracion gjatë gjithë vitit. Për shkak të mungesës së fuqisë punëtore, bizneset po bashkëpunojnë me institucionet arsimore për rregullimin e programit mësimor nga qershori deri në shtator. Rritja e pagave në sektorin e turizmit, kryesisht në periudhën e verës, ka bërë që një pjesë e mirë e studentëve, nxënësve të drejtohen drejt kësaj industrie. Dhe po të shikosh, pothuajse jugu ka paga të krahasueshme me Greqinë. Shqipëri, sipas të dhënave nga shoqatat, i mungojnë rreth 30.000 punonjës në sektorin e akomodimit, por dhe shërbimeve. Nisin takimet në katër redaksi të krijuara për realizimin e enciklopedisë shqiptare. Redaksia e gjeografisë fizike dhe asaj sociale, redaksia për ekonominë dhe financat, si dhe redaksia për sistemet politike dhe drejtësinë me studiues nga Tirana dhe Prishtina ka nisur punën në Akademinë e Shkencave. Pas një viti që kreu i Akademisë së Shkencave lajmëroi nisjen e punës për enciklopedinë shqiptare, studiuesit nga Prishtina dhe Tirana kanë nisur takimet e përbashkëta. Deri më tani është konkluduar se si do të punohet për këtë projekt madhor ku bëhen bashkë të dyja akademitë. Siç dihet janë rreth 25-27 redaksi reciproke në Shqipëri dhe në Kosovë. Tashmë ka rreth 14.000 artikuj që hidhen në tavolinë. Për të bashkëpunimit me të dyja akademitë e shqiptarëve është kërkuar që të dy këto institucione të nënshkruajnë kontrata shërbimi edhe me institucionet të tjera të specializuara që ruajnë të dhënat të nevojshme, si shërbimi meteorologjik, instat apo arkivat shtetërore, të dhënat e cilave do të ndihmojnë në hartimin e enciklopedisë. Por po aq është diskutuar se përgatitja e enciklopedisë ka nevojë edhe për mbështetjen me art grafik, foto, harta, diagrama, skica, që duhet të jenë originale ose të autorizuara. Mbetet edhe më shumë punë që ta përmbyllim këtë fazë të punës, këtë fazë të projektit, është hartimi i fjalësve. Kjo është paraparë që të ndodhë të bëhet deri në fund të këti viti, përfshi edhe autorët se cilë do jenë, dhe ne na duhet tani të përshpejtojmë apo që t'i harmonizojmë fjalësit e dy anëve, të gjitha fushave, 29 fushave që i kemi, dhe redaksit e këtyre fushave të komunikojmë me zvete intensivisht dhe të bëjnë zgjidhjet më të mira që duhet t'i bëjnë në rastin e përcaktimit përfundimtar të fjalësit të zërave dhe të artikujve për. Gjatë këtij takimi është kërkuar që një site enciklopedike duhet të përmbajnë edhe burimin dhe historinë e fjalës apo trajtimin albanologjik të përmbajtjes. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak në Durrës, këshilltarët miratuan në unanimitet kërkesën që lulishtja pranë stacionit të trenit të marrë emrin Parku Mojkom Zeqo në shenjë respekti dhe vlerësimi për këtë personalitet të shquar të kulturës dhe letrave shqipe. Lulishtja në hyrje të Durrësit me emrin Parku Mojkom Zeqo, kryetaria e bashkisë Ermeriana Sako, përfaqësues të institucioneve vendore, familjar miq dhe ish deputet të Kuvendit të Shqipërisë, kanë marrë pjesë sot në ceremoninë e organizuar me këtë rast, ku nuk ka munguar edhe bashkëshorti akademikut Lida Miraj. Kemi vendosur sot në ditën e tij të lindjes për t'i vënë emrin këtij parku, emrin e Mojkom Zeqës, si një kujtim edhe për kohën që ka jetuar në këtë lagje të qytetit të Durrësit. Për ne është një privilegj dhe është kënaqësi sigurisht që të marrim këtë vendim për këtë figurë kaq të rëndësishme, shumë planshe, që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për arkeologjinë e qytetit, për historinë, letërsinë,
i takon të normal, po falënderit që e bën, dhe uroj që të bëhet dhe biblioteka dhe skulptura që kanë filluar si proces. Dhe bëjkomi na falënderon nga sipër. Faleminderit gjithë. Këtë qershor bën 4 vite që kur u largua nga jeta Eruditi Majkom Zeqo. Gjatë ceremonisë në shenjë nderimi për këtë figurë humbolle dhe një pemë ulliri. Nga viti i ardhshëm në Shqipëri do të nisë operimet teknologjia e rrjetit 5G. Deklarata është bërë nga kreu i Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, Tomi Frashëri, i cili tha se ky projekt do të implementohet si fillim në qytetet e mëdha. Duke nisur nga viti 2025, Shqipëria do të operoj me teknologjinë e rrjetit 5G nga prezantimi i raportit vjetor të këtij institucioni në Komisionin Parlamentar për Veprimtaritë Prodhuese. Kreu i Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, Tomi Frashëri, tha se për shkak të kostove të larta, do të përziten disa qytete. Si propozim, është dhënë një ndarje e cila jo vetëm që lejon këtij brezi, i cili për fatmir vendin tonë është tërësisht i lirë, të shfrytëzohet në gjithë potencialet e veta maksimale, por edhe të jetë në mënyrë të tillë i konfiguruar që të lejoj konkurrencës të zhvillohet. Pra, është një brez ku jo vetëm operatorët që janë tani aktiv në treg, po dhe operatorë të tjerë potencial mund të hyjnë në ankand dhe mund të blejnë pjesë të këtij brezi. Deputetët si të opozitës dhe të mazhorancës ngritën shqetësimin e kabujve të internetit të varur në përndërtesa, problem për të cilin AKEP fajsoi pushtetin vendor, por dhe kuvendi ka heshtur për të. Rrjetet, kablot shtrihen në një territor të caktuar, që është territori i bashkive, dhe infrastrukturat të cilat mund të strehojnë këto kabla janë të gjitha në një kompetencë. Të pyetur mbi abuzimet me çmimet e paketave telefonike, përfaqësues të Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare thanë se është dominimi i tregut nga pak operator, ai i cili ndikon në rritjen e çmimeve të shërbimeve celulare. Në vijim të investigimit lidhur me kampet e refugjatëve në Gjadër dhe Shëngjin, si dhe përplasjet me kryeministrin shqiptar, ai tre ka realizuar një intervistë me Edi Ramën. Rama është përgjigjur edhe ndaj akuzave nga irzëvendësi i tij Arben Ahmeta, i cili po në Raj 3 ka thënë se ka parë me sytë e tij që Rama ka pritur në zyrë kriminal. Kryeministri shqiptar thekso se ai takohet me shumë njerëz dhe nëse zbulohet se dikush nuk është në rregull, i takon drejtësisë të bëjë punën e saj. Emisioni Report në Raj 3 ju rikthye Shqipërisë dhe kampit të emigrantëve që italianët po ndërtojnë në vendin tonë, por këtë herë me akuza konkrete në adresë të kryeministrit Edi Rama. Rrëfimi ish numri 2 të qeverisë Arben Ahmeta e përballë një pjatë me makarona, ishte një dëshmi e fortë. Nga arratia ish vartësi Ramës tregoi se shefi i tij priste në zyrën e kryeministrit eksponent të krimit. Nuk është vetëm lidhur me krimin, por të japë dhe emrin e koordinatorit të ti, Ergys Agasi, është një tip që jeton në Durrës, afër klaneve të Durrësit. Tani është kthyer në koordinator i të gjitha grupeve. Agasi bën koordinatorin, nërsa ai përdor përzgjedhje. Madje Rama i tokon ata edhe në zyrën e tij, në sallën e mbledhjes në kryeministri. Unë i kam parë me sytë e mi, përfaqësues të klaneve mafioze me të. Këto pretendime të ish zëvën së kryeministrit Edi Rama i injoroi si informacionet të pabesueshme të një personi që i fshihet drejtësisë. Unë nuk do t'ju besoja shumë atyre që flasin pasi nuk u angromën të ndenjurat karike e pushtetit. Kështu e mendoj unë. Nuk janë njerëz që duhet marrë seriozisht, por vetëm mund të më shirohen. Duhet të jetë një burin të rësisht i ndodhur dhe duhet të ketë probleme me drejtsinë. Deve avere problemi con la justizia. Në intervistën e tij për Raj 3, Rama shmangu të merre me emra të përvejshëm të përmendura në intervistë nga gazetari italian, me argumentin që kryeministri nuk di se me çfarë merre njerëzit që ai takon në zyrën e tij. I tillë ishte edhe rasti kur u pyet për takimin me luftar Hysën, për të cilin mediat italiane thonë se është i lidhur me kartelet ndërkombëtare të drogës. Mi hanno detto, vogliamo incontrarti perché c'è un cugino. Më than duhet të takoj se është një kushëri që jeton në Meksik dhe dëshiron të na ndihmojë për të na dhënë një dorë për të menaxhuar kazinot. Ju thash mirë, ejani. Dove va bene? Venite. Duke qenë se tani e dini se kush është luftar Hysa, do ja anuloni koncesionin për kazinon? Io non ho
Më fal, e para fare, unë as nuk jap, as nuk anuloj koncesione apo çfarë do që të jetë. Gjithashtu kryeministri hodhi poshtë akuza që ai ka favorizuar investimet në vendin tonë të miqve të tij italian, duke nisur që nga ish kryeministri Massimo D'Alema, të cilin e cilson si mentor politik. D'Alema ka një shoqëri lobimi në Itali dhe ka themeluar dhe një këtu, AE quhet. AE. Nuk jam në DNA të ndonjë shoqërie lobimi. Po do ju kërkoja ta linit jashtë Massimo D'Aleman. Rama nuk haroj të nënvizon të bindjen se emisioni report të gjithë luftën e ka me homologën e ti të Romës, Gjorgja Meloni, ku në rastin konkret, Kurban u bësh Shqipria, duke e cilësuar si narko shtet. Volete kontinuare provare që Gjorgja Meloni a fatto un accordo sbagliato? Doni të vazhdoni të provoni që Gjorgja Meloni ka bërë një marveshje të gabuar me një qeveri plot hije dhe është e turpshme. Politik të ndotur nga media në Shqipëri, si qërisht nuk e shoh. E digo sinceramente, io non la vedo. Gazetari italian i përmendi Idi Ramës tre bashkëpunëtorë të tij që kanë drejtuar Ministrinë e Brendshme, por kryeministri zgjodhi të mbronte vetëm Fatmir Xhafen, duke thënë se është i papërlyer dhe u largua për të mbrojtur aspektin moral. Fatmir Xhafa e la person. Vijimi i investigimit Rajt 3 ku ish zvëndës kryeministri Ahmet a hitha akuza për lidhje të krimit me shefin e qeverisë do të rikthejë rithemelimi në protest para parlamentit. Të njëjtën grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të ketë një aksion të dyfisht, pasi do të protestojnë si brenda sallës së seancave plenare, ashtu dhe jashtë saj. No. Investigimi publikuar këtë të diel në Rajt 3 ku ish numri 2 qeveris hitha akuza për lidhje të kryeministrit me mafjen, për grupin parlamentar të Partisë Demokratike, është një arsye më shumë që Edi Rama t'i abdorheqen. Për këtë, kanë thirrur demokratët në protest. Burime i thanë A2CNN se kjo e njëte do t'jetë një aksion i dyfisht për deputetet e PD, pasi do të zhvillojnë protest si brenda sallës së seancave plenare dhe në sheshin para godinës së parlamentit. Sali Berisha nga rresi shtëpiak u bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen në tubim me kërkesën e qartë për të larguar Edi Ramën. Të grumullohemi para parlamentit të krimit për të protestuar dhe të kërkuar dorëheqjen e menjëhershme të kreut të narkoshtetit shqiptar Edi Rama, kalimin në një qeveri teknike dhe natyrisht zgjedhje të lira dhe të ndershme, është betejë për jetë e vdekje. Teksa qytetarët, të mbështetur nga deputetë e zyrtar të rithemelimit, do të jenë në shesh, deputetët do të kërkojnë debat parlamentar për akuzat e përsëritura nga Rajt 3. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të kërkojë zhvillimin e një debati parlamentar të njëjtën, duke ushtruar përgjegjësitë e tij në raport me interesin publik dhe duke nxitur një debat real parlamentar për masat që duhet të marrë Kuvendi i Shqipërisë për prerjen e lidhjeve të krimit organizuar me qeverisjen. Si pas Bardit, Rama përveç se duhet të largohet nga drejtimi i qeverisë, duhet merret në nënhetim në lidhje me fuqizimin e krimit të organizuar përgjatë qeverisës së tij 11 vjeçare. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis premton surpriza në momentin e fundit për sa i përket integrimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Në një intervistë gjatë për median greke, Kathimirinia i shprehu zhgënjim për Shqipërinë, e cila sipas tij ka probleme me shtetin ligjor. Mitsotakis paralajmëroi edhe largimin nga politika në fund të këtij mandati qeverisës. Shqipëria duhet ta ketë qartë se prosperiteti dhe integrimi i saj varet shumë nga bashkëpunimi me Greqinë. Kështu shprehet kryeministri Greqisë Kyriakos Mitsotakis në një intervistë gjatë për median greke Kathimirini. Sipas shefit të qeverisë helene, Shqipëria ka probleme me shtetin ligjor, ku shembulli konkret sipas tij është arrestimi i Fredi Belerit. Shqipëria po përballet me probleme të shtetit ligjor dhe demokracinë, duke mbajtur në burg kryetarin e zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Udhëheqja e re e Maqedonisë së Veriut nga ana e saj është duke shkelur një marrëveshje ndërkombëtare. Siç thash edhe më herët, prandaj të dy vendet duhet të respektojnë standardet e komunitetit. Por a do të thotë kjo një veto ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut? Në reagimin e tij, Mitsotakis nënkupton surpriza në momentin e votimit. Mendoj se mund ta kuptoni se mënyra se si ne zgjedhim të lëvizim diplomatikisht nuk është diçka që mund të jetë temë e një diskutimi të parakohshëm publik. Ndaj do të tregoj vetëm qëndrimet që kam shprehur tashmë në lidhje me të ardhmen e tyre europiane.
si dhe besimi se fëmijët tanë do ta kuptojnë së shpejti se prosperiteti i tyre varet nga bashkëpunimi i tyre me Greqinë. Përsa i përket kandidimit të Fredi Bellerit për zgjedhjet e Parlamentit Evropian, Mitsotakis e cilësoi një vendim krejtësisht politik dhe një akt mirënjohje për minoritetin grek në Shqipëri. Ishte një vendim thellësisht politik, një akt i njohjes së rëndësisë që i kushtoi minoritetit etnik grek, duke e emëruar një njeri që është trajtuar shumë padrejtisht nga shteti shqiptar. Kemi dy grek etnik, në fakt kemi edhe pirodhimën. Mitsotakis paralajmëroi largimin e tij nga politika në përfundim të këtij mandati. Nuk kam asnjë interes të qëndroj në skenën politike pas mbylljes së ciklit tim, tha kryeministri Helen, duke hedhur poshtë zërat se largimi i tij nga politika lidhet me kandidaturën për kreun e Komisionit Evropian. Moska kërcënon Washingtonin me pasoja fatale nëse do të shpërfill paralajmërimin për të mos lejuar përdorimin e armëve të veta kundër territorit rus. Zëvendës ministri jashtëm Sergei Ryabkov tha se perëndimi nuk i ka trajtuar me seriozitetin e duhur deklaratat e Putinit lidhur me këtë çështje. Shtetet e Bashkuara mund të përballen me pasoja fatale nëse shpërfillin paralajmërimin e Moskës për të mos e lejuar Ukrainën të përdor armatimet e siguruara nga Washingtoni për të goditur objektiv brenda Rusisë. Është zëvendës ministri i jashtëm Sergei Ryabkov i cili bën jehon qëndrimit të Kremlinit lidhur me çështjen, duke përshkallëzuar edhe më tej paralajmërimet që po adreson gjithmonë më shpesh ndaj perëndimit. Dua të paralajmëroj amerikanët kundër ndonjë keq llogaritjeje që mund të ketë pasoja fatale. Për arsye ende të panjohura, ata minimizojnë seriozitetin e përgjegjësisë që mund të marrin. Zyrtari i cituar nga agjencia e lajmeve RIA Novosti ju referua komenteve të javës së kaluar nga presidenti Putin, i cili tha se shtetet e NATO-s po luanin me zjarrin dhe po çonin drejt një konflikti më të madh global. U bë thirrje liderëve në SBA të shpenzojnë kohën që me sa duket e kalojnë me ndonjë videolojë, duke gjykuar nga qasja e paarsyeshme në analizimin në detaje të asaj që u tha nga Putin. Sipas tij, presidenti rus kishte lëshuar një paralajmërim shumë të rëndësishëm i cili duhej të trajtohej seriozisht. Shefi i Kremlinit tha se perëndimi do të përfshihej direkt në konflikt nëse armët që i siguron Ukrainës përdoren për të sulmuar thellë në territorin rus. Por NATO pretendon se alianca ka të drejtën të mbështesë Ukrainën të vetë mbrohet, dhe se kjo nuk e bën palë në konflikt. Reagimi i ashpër i Rusisë erdhi pasi presidenti amerikan Joe Biden aprovoi javën e kaluar përdorimin e armatimeve të siguruara nga SBA për të shënjestruar objektiv brenda Rusisë që janë të përfshirë në sulmet kundër rajonit të Kharkiv. Koalicionin i qeverisës i drejtuar nga Benjamin Netanyahu është në prag të shpërbërjes, paralajmërimi vjen nga aleati Netanyahut Ben-Gvir i cili kërkoi në mënyrë kategorike që të mos e ndalë luftën deri në shkatrimin e plotë të Hamasit, sa kaq Netanyahu premton vetëm një zbatim të pjesëshëm të planit të paqes të propozuar nga Joe Biden. Vetëm nëse shkatrohet Hamasi mund të vi paqja në rripin e Gazës. Paralajmërimi vjen nga kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu. Në një reagim zyrtar për opinionin publik, shefi i shtetit hebrej thekson se paqja vjen nëse lirohen pengjet, shkatrohet Hamasi dhe të krijohet një garanci për sigurinë e Izraelit. Reagimi Netanyahut vjen pas debateve dhe qëndrimeve të ashpra gjatë mbledhjes së kabinetit të luftës në Tel Aviv. Lufta në rripin e Gazës nuk do të përfundojë nëse Hamasi nuk shkatrohet, pengjet nuk lirohen dhe nuk garantohet siguria kombëtare. Ne po punojmë në mënyra të panumërta për të rikthyer pengjet tona. Unë mendoj për ta gjatë gjithë kohës, mendoj për gratë gjatë gjithë kohës, për familjet e tyre, për vuajtjet e tyre. Prandaj ne kemi bërë luftë, t'i sjellim ata. Por gjatë këtij veprimi ne kemi ruajtur qëllimet e luftës dhe në radhë të parë eliminimin e Hamasit. Ne insistojmë që t'i plotësojmë të dyja. Duke shtuar faktin se un kam qenë nën presion dhe nga koalicioni im qeverisës. Kabineti i luftës në Izrael ka marrë një dakordsi të brendshme për të realizuar vetëm fazën e parë të planit, të propozuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Plani përfshin lirimin e kufizuar të pengjeve nga Hamasi, e cila sipas burimeve të mediave izraelite mund të ndërmerret pas një marrëveshje të nevojshme me Hamasin. Sa kaq koalicioni i qeverisës i Benjamin Netanyahut është në prag të shpërbërjes.
Ultimatumin e ka dhënë ministri i sigurisë kombëtare të Izraelit, Itamar Ben-Gvir, i fraksionit të djathtë. Unë i them kryeministrit se nëse nënshkruani një marrëveshje të pamatur që do të çojë në fund të luftës, pa eliminimin e Hamasit siç ka vendosur vetë kabineti, partia e djathtë, fuqia ebraike do të shpërndajë qeverinë. Izraeli në të njëjtën kohë gjendet përballë një furie diplomatike, e cila kërkon një armë pushim në Gaza. Disa shtete të Bashkimit Evropian kanë njohur Palestinën si shtet, edhe pse Tel Avivi i ka dënuar këto përpjekje. Do të përqendrohemi më shumë tek situata në Lindjen e Mesme, sigurisht tek propozimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për t'i dhënë fund luftës në Gaza. Unë kam të ftuar në studio zotin Ditan Goxhaj, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirëseerdhe zoti Goxhaj, kënaqësi gjithmonë për dëgjuar opinionet tuaj lidhur me atë se çfarë ndodh në Lindjen e Mesme dhe gati 8 muaj nga nisja e kësaj lufte që nga 7 tetori duket se ka sinjale që nën kuptojnë pranimin e një marrëveshje nga ana e Izraelit për t'i dhënë fund luftës. Edhe pse Netanyahu ka thënë që nuk është një marrëveshje e mirë. Mendoni se do të bindet Netanyahu? Jo, unë mendoj që është një lojë e Shtetit Bashkuar të Amerikës për të larguar Netanyahu nga pushteti. I kanë bërë një nga ato ofertat të cilat e kanë ditur shumë mirë që nuk do të pranohet, pra arsye se në rast se pranohet kjo ofertë e brendshme e Shtetit Bashkuar të Amerikës, pra ky lloj plani i Shtetit Bashkuar të Amerikës për këtë paqe në Gaza, edhe në rast se Netanyahu pranon, pra edhe në rast se do të pranonte koalicioni i qeverisës, sërish ai do ta humbte pushtetin, për arsye se ka hyrë në këtë luftë me objektiva të përcaktuara, pra një nga objektivat kryesorë është të shkatërroj Hamasin dhe objektivi i dytë është të liroj pengjet. Dhe në momentin që kjo luftë ndalet, pa shkatëruar Hamasin dhe pa liruar pengjet, pra edhe në rast se si koalicion do ta pranonin, sërish më njëherë do të shkonin në zgjedhjet parakoshme, sërish do ta humbte pushtetin. Ë qartë. Pra nuk është, por është bërë në këtë mënyrë duke ditur shumë mirë që koalicioni i qeverisës që ka brenda nuk do ta pranoj. Pra ajo pjesë e koalicionit, të cilët i përkasin ekstremistëve, në Izrael nuk do ta pranojnë këtë dhe normal që ata po bëjnë presionin ndaj Netanyahu dhe sërish do ta çojë sërish drejt rënjes së pushtetit dhe të qeverisë. Pra, është thjesht një lojë amerikanëve pa pasur qëllim për të ndaluar luftën në Gaza, sepse që të ndaloj luftën në Gaza nuk është e nevojshme që Shtetet Bashkuara të Amerikës të lozin me këtë lloj propozimesh. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë dorë aktualisht tashmë, për 2 muajsh Izraeli po i merr të gjitha llojet e armatimit, municionit që po përdorën Gaza nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, në rast se Shtetet Bashkuara të Amerikës në çdo moment e ndalin, Shtetet Bashkuara të Amerikës e ka në dorë. Absolutisht e ka në dorë. Ndalin e luftës në momentin që e ndalin Izraelin të përdori armatimet që ata i kanë dhënë, municionet që ata i kanë dhënë, dhe në momentin që nuk japin më, Izraeli nuk ka çme çfarë shumon më. Pra kjo është një lojë, është një pakt i fshehtë mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Netanyahut. Biden e di që kjo nuk pranohet nga Netanyahu, por gjithsesi serviret mua, në publik. Po, është një lojë, një lojë e shtyrë nga lobingjet, lobe të fuqishme izraelite në Shtetet Bashkuara të Amerikës për t'i dhënë kohë kësaj qeverie që të arritë të bëjë pastrimin etnik të paktën një pjesë të territorit të Gazës. Përse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e ndali luftën në Gaza? Thash, për arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë nën aktualisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndodhen në fushat zgjedhore. Po. Dhe lobi më i fuqishëm që ekziston Shtetet e Bashkuara të Amerikës është lobi amerikan. Është lobi izraelit, më falni. Dhe lobi izraelit është ai lobi i cili nuk është regjistruar as si lob në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk është regjistruar si agent i huaj sipas ligjit kanadak, ka një ligj që quhet FARA. Po. Qëndron mbi ligjin. Okay. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ai është përcaktuesi në sasinë e parave që përcakton se cili nga presidentët vjen në pushtet. Dhe në këtë fushat elektorale normalisht që i duhet mbaj anën lojë. Ai lob është shprehur deklarat, ka bërë disa deklarata publike që përkra luftën e Netanyahut dhe të Izraelit kundër Gazës, kundër Hamasit, pra është pro këtë genocidi. Kështu që qeveria amerikane, pra sa kohë ky, për sa kohë jemi në këtë proces zgjedhor në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk do të kemi asnjë qasje reale për ndalimin e luftës. Të gjithat janë thjesht lojra politike për t'i dhënë kohë Izraelit dhe për t'i dhënë kohë vetes. Në pushtet sot e Goxha çfarë ndodh? Nuk do të ndryshoj asgjë. Nuk do të ndryshoj asgjë. Sërish është shumë lobi izraelit. Nuk do të ndryshoj asgjë për arsye se Donald Trump ka qenë edhe më përpara për kras, pra për kur ishte në pushtet, në vizitën që bëri përpara se të humbte zgjedhjet, në takimin që pati me Netanyahu, në atë kohë Netanyahu nuk ishte në pushtet, po ishte në opozitë, dhe në bisedën e tyre publike për mediat,
Pra Netanyahu kërkoi ndihmën që në momentin që ne vim në pushtet ne japim ndihmë që të çfarosim Hamasin dhe të sulmojmë edhe Iranin. Po. Dhe Trumpi ia mirë aty të dyja. Pra Trumpi është akoma edhe më keq se çën aktualisht. Unë mendoj që administrata Biden do të marrë një qendrim, por vetëm pas përfundimit të zgjedhjeve. Sa të jenë zgjedhjet, ata janë detyruar të qëndrojnë. Pra, nëse qëndron Biden sërish në pushtet, mund të ketë një qasje tjetër? Unë jam i bindur që po, në rase Biden qëndron pushtet, pra nëse kjo administratë qëndron pushtet, do të ketë një qasje tjetër. Sepse ka marrë disa tentativa, ka thënë disa fjalë, pra deri më sot, Trumpi në asnjë moment nuk ka thënë që lufta të ndalet. Gjithkohë ka qenë në mbështetje të Izraelit. Pra nuk i ka dënuar në asnjë moment. Është bërë virale një video ditën e sotme kur i kërkon një palestinez i kërkon ose do të jepni fund luftës në Gaza, po ka thënë ai. Unë do t'ia fund. Po deklaratat është fushat tani, ja? E Trumpit janë deklarata politike, pra ai po ka thënë edhe për luftën në Ukrainë. Po ka thënë për luftën në Gaza, pra janë disa vendimarrje që nuk i merr ai dhe që nuk mundet t'i ndaloj. As në Ukrainë, as atje. Do t'i ndalonte në Ukrainë në rast se do të kishte forca amerikane në Ukrainë dhe i tërheqte i ndalon. Po si do të ndalosh luftën në Ukrainë kur s'u dëgjon as Rusia? E s'ka për të dëgjuar nesër as Ukraina. Pra si është mundësia e Amerikës për të ndaluar të luftë? Është zero. E qartë. Prandaj është thjesht deklaratë politike, edhe kjo do ta ndaloj luftën. Mund ta ndaloj luftën në Palestinë. Por si do ta ndaloj luftën në Palestinë? Pra, çfarë do të ndalimi luftën në Palestinë? Pa arritur Izraeli, ato objektiva të paarritshme që ka dhënë vetes, do të sjellë sërish ndryshime politike në Izrael. Pra, cili do qoftë presidenti i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, Joe Biden, apo cili do emër tjetër, marrëdhënia mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit është e pakthyeshme. Është e pacënueshme. Është e pacënueshme. Është e pacënueshme. Është e pacënueshme për shkak të këtij Kongresit izraelit, pra Kongresi izraelit në Amerikë. Po. Ajo është një fuqi lobuse më e fuqishme që ekziston sot në planet. Po themi sepse kur ke një fuqi lobuse në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra në vendin më të fuqishëm të botës automatikisht në pjesën tjetër asnjë merr atë lavdë. Dhe ata ndikojnë fuqimisht në zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. E kuptoj. Protestat e studentëve në Shtetet e Bashkuara, nëse do të zgjerohen edhe në Europë, mund të kenë një ndikim në këtë luftë? Jo, në Europë, nëse e mbaj mend, në fillim pati protestat të mëdha në të gjitha vendet e Evropës, kryesisht në Francë, në Belgjikë, në Hollandë, dhe ai çka është më interesante është se shteti i Izraelit do të ketë një masivitet. Po vazhduan. Pati një masivitet të madh mbi 100.000, 150.000 njerëz që merrin pjesë në protesta një javërisht. Dhe në asnjë moment shteti i Izraelit nuk ndërmori asnjë mas, as diplomatike, asgjë dhe nuk i kërcën, nuk i cënoi, nuk i identifikoi këto shtete si shtete të cilat cënojnë ose rrezikojnë izraelitët që banojnë atje. Por çfarë bëri? Mori një vendim për Shqipërinë. Dhe e rreshtoi Shqipërinë për një protestë që dolën 6 veta. Në shesh në Shqipëri, vetëm 6 veta dolëm, me njëherë të nesmen, Ministria Jashtme Zre e renditi Shqipërinë në vëndet e rezikshme për Izraelitët. Pra ati ku banë 100.000, 200.000 nuk është e rezikshme, ati ku dalin 6 veta është e rezikshme. Pra shef një lojnë që përndodhë, ashti është tjesht një lojnë. Pra rezikshmëria atyre që ndronë të vëndet mëslimane. Kurse të vëndet islam mëslimane, s'ka rezikshmëri, mund protesto sa duash, po s'ka rezikshmëri. Më kuptoj. Zotë Gojaj, si është tani, ose gjatë këtyre 7 muajve, sa përqind e luftëtarve të Hamasit janë eliminuar? Pra për ta kuptuar çfarë po ndodh realisht në terren. Deri ku është objektivi i Benjamin Netanyahut për të eliminuar totalisht këtë organizatë terroriste, sikurse ata e cilësojnë? Të ta nisim nga fundi. Objektivi Netanyahut është të eliminojë tërësisht këtë organizatë. Është e pamundur të eliminosh një organizatë në këtë mënyrë. Pra, është një organizatë me bindje ideologjike, e cila nga një organizatë terroriste në këto shtatë muaj e kanë kthyer në një organizatë çlirimtare. Tashmë. Dhe nuk bëhet llaf më për terrorizëm, por bëhet llaf për çlirimtare. Edhe më përpara nuk deri në vitin 2004 kanë qenë veprimet e fundit terroriste të Hamasit. Për vitin 2004 nuk ka pasur asnjë veprim terrorist të Hamasit. Dhe kjo është e publikuar në faqen zyrtare të Ministrisë së Jashtme të Izraelit. Ministria e Jashtme e Izraelit para 2 javësh ka publikuar një listë ku jep vëmendarinë e Hamasit dhe të organizatave të tjera që i konsiderojnë terroriste në Palestinë dhe vrasjet që ata që kanë bërë ndaj shtetasve Izraelit. Janë diku të rreth 1700 vrasje. Nga këto 1700 vrasje diku të rreth 600 e ca janë të Hamasit. Dhe sulme terroriste të përcaktuara nga ajo faqe janë deri në vitin 2004. Pas vitit 2004, të gjitha këto vrasje nuk kanë të bëjnë me sulme terroriste, kanë të bëjnë me ushtar dhe me kolon, të cilët tentojnë
të marrin ose të zënë territoret në Gaza ose në Bregun Perëndimor. Dhe kjo listë është publikuar për periudhën nga viti 2000 deri në vitin 2024. Pra nuk cilëson, dhe, nuk është organizatë terroriste sot Hamasi? Sot për mendimin tim nuk është më organizatë terroriste. Nuk ka një organizatë cila është shkëputur për vitin 2004 dhe nuk ka vërmëtari terroriste. Përcaktojnë vërmëtari terroriste, automatikisht. Rreth dhe vrasja rreth 1000 izraelitëve. Atëherë marrja pengë e izraelitëve është e njëjta vërmëtari që bën atë. Jo, bebe s'ka vrarë asnjë. Le të jemi të qartë. Pra, nuk ka vrasje të tilla. Ato ishin thjesht narrativa të krijuara për një moment caktuar nga media izraelite, cilat më pas edhe vet kërkuan falje. Cila do të qofë mosha e tyre, gjithsesi. Atëherë jemi pengëmarrja është veprohet në një mënyrë të njëjtë siç vepron edhe Izraeli. Izraeli aktualisht ka mbi 6000 palestinezë që i ka marr peng dhe ka një ligj të posaçëm, një ligj administrativ që thotë që e merr një person dhe e mban pa të drejtë gjyqi, pa të drejtë avokati deri në 6 muaj. Pa të drejtë takime me familjen, pa drejtë asgjë. Dhe kjo është pengëmarrje. E njëjta gjë. Ka ndodhur edhe në krahun tjetër. Pra, edhe këta kanë marr, ushtarët e thonë kur të lëshoni ju këta do lëshojmë neve këta. Pra pengëmarrja është nga të dyja palët në këtë rast. Në rast se të konsiderojmë njërin palë terrorista atë biçë edhe tjetra të terroriste. Vjen që edhe Izraeli ke shtet terroristat. Absolutisht. Të thash në periudhën midis vitit 2000 dhe vitit 2024 që kanë nxjerr këtë listë, Ministria e Jashtme e Izraelit është në faqen zyrtare të dhe po në atë listë përcaktohet që numri i izraelitëve të vrarë është 1700, numri i palestinezëve të vrarë në këtë periudhë 7200. Nga ana e forcave izraelite. Dhe mjafton të shohim aktualisht çfarë po ndodh. Jo në Gaza, por në Bregun Perëndimor. Në Bregun Perëndimor nuk ekziston Hamasi. Ekziston një forcë tjetër e cila është qeverisë atje, ka marrëdhënie deri diku me qeverinë e Izraelit, marrëdhënie sigurie, marrëdhënie, por edhe aty kryesisht Hamasi nuk ekziston. Edhe aty për ditë ka mbi 3-4 të vrarë nga ana e forcave izraelite civila. Pra çfarë është kjo? Prandaj them që ne duhet të frenojmë në cilësimin e terrorizmit. Kush e quan sot përveç Izraelit, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Hamasin? Po gjithë bota e quan, gjithë Evropa, gjithë ajo, po unë nuk e marr të mirëqen këtë quajtje, sepse është dhënë një etiketim i cili është dhënë në vitin 2000 dhe ne vazhdojmë atë etiketim. Pra duhet të shohim se si kanë rrjedhur ngjarjet, sidomos në këtë kohën e fundit. A ka një mbështetje së fundmi më së shumti për Izraelin, për Palestinën ndjes dhe një izolim të Izraelit duke patur parasysh vendimin që morën tre shtete europiane për të njohur Palestinën si shtet? Nuk mendoj që ka pasur një izolim këto kohë këto 2-3 muajt e fundit për Izraelin, po izolim në aspektin ushtarak. Pra disa vende siç është Italia, Spanja, Franca nuk kanë lejuar kalimin mbi territorin e tyre ose dhënien e armatimeve për Izraelin. Pra një lloj izolimi këtij, po izolim diplomatik nuk ka pasur. Edhe vendet që kanë njohur kanë vendosur të njohin Palestinën si shtet, po pa përcaktuar kufit e saj, pra edhe kjo është diçka absurde, pra po e njoh si shtet, po pa përcaktuar asnjë kufi. Pra edhe këtu kemi një problem më. Nuk mendoj që është një izolim ndaj Izraelit, është më tepër një shtytje ndaj Izraelit që të pranojë zgjidhjen e dy shteteve, pra ajo që është me vendim të OKB-s, siç është marrveshja e Oslos, pra të pranojë këto. Por nëse pranojmë këto, atëherë duhet të kemi lëvizje demografike të popullsisë në Izrael, sepse marrveshja e Oslos parashet që të shkojmë në kufit e 67-s. Po gjithë këto toka janë zënë sot nga izraelitët, nga kolonët e Izraelit. Janë marrë me dhunë. Në ta dhe janë përzën. Është bërë pastrim etnik i palestinezëve. Prandaj në rast se kjo pranohet, atëherë do të kemi këtë lëvizje demografike e cila sërish sjell probleme politike në Izrael. Pra gjithnjë do të kemi probleme të kësaj natyre, sepse janë të pazgjidhura. Nëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është kaq i fuqishëm lobi izraelit dhe Kongresi pothuajse është i pushtuar në thonjza nga ata. Por në Europë pse nuk ka një qasje tjetër kundër Izraelit dhe të jetë kryesisht më së shumti pro Palestinës? Sepse Evropa deri më sot nuk ka pasur asnjë zë të saj. Pra pavarësisht se një pasur një Evropë, të themi një Evropë bashkuar, kemi një parlament, as Parlamenti Evropian, as Këshilli i Evropës, askush nuk ka folur me një zë ndaj asaj që ka ndodhur në Palestinë deri më sot. Kjo është paaftësia e Evropës, e cila gjithnjë ka venduar të mos merret me çështje që i ka larg asaj, derisa ato të bëhen problematike. Dhe asnjëherë nuk është marrë me këtë problem deri më sot. Dhe tashmë që ky problem ndodhi, tashmë që këto protesta ndodhen dhe që ka rrezik edhe të krizave më të mëdha, atëherë Evropa po mundohet hyj porsërisht është nuk është me një z. Pra për sa kohë nuk jemi një z, nuk ka qasje. Sepse ndiqet pak a shumë linja e Shteteve Bashkuara të Amerikës?
Një pjesë e mirë ndjekin ligjin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, një pjesë e mirë nuk e ndjekin ligjin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, duan të vendosin ligjin e tyre, por ama prap janë një zë. Pra si Franca, Italia, duan të vendosin ligjin e tyre si Spanja. Mm-hmm. Po është një zë, nuk ndikon. Dhe Izraeli merr një qasje diplomatike prap me vendet të cilat e njohën, tërhoqi ambasadorin. Erdogan është një prej atyre presidentëve Turqia i cili vazhdimisht atakon ashpër Netanyahu dhe po ashtu Hamasi nuk e njeh si një organizatë terroriste. Çfarë mund të bëjë Turqia në këtë situatë, në këtë luftë? Turqia duhet të ndalon, Turqia dhe kur themi Turqia në këtë moment, pra kemi arsyesh pushtetin Turqi, pra, po, Erdogani, do të themi që e para duhet ndalojë së bëri hipokritin. Është një nga hipokritët më të mëdhej, aktualisht prej fillimit të luftës ka deklaruar që është pro palestineze kundër Izraelit, por kundër Izraelit, por në asnjë moment nuk e kanë dalur biznesin me Izraelin. Mm-hmm. Pra është shkupus. Është aktualisht Turqia ajo që jep karburant Izraelit, i cili kalon nëpërmjet Jordanisë, Sirisë edhe vjen në Turqi, nga Turqia pasaj shkon për të rafinëruar në Izrael. Pra në rast se do të ndalonte që nga kjo Mm-hmm. do të merte ndalon të këta, atere do të kishte qasje tjetër. Por biznesin e ka vazhduar dhe vazhdon të shesë Izraelit, pra të bëj biznes me Izraelin. Qasjen e ka vetëm politike për të reguar, është një hipokrit i pa parë dhe i pa masë. Pushteti në Turqi, nuk po flasë për pjesën e popullatës, por pushteti është në nivelin e hipokritit më shumë se çdo gjë tjetër. Pra nuk ka hipokrizi më të madhe se ajo e Turqisë ndaj Palestinës dhe ndaj Izraelit. Për sa i përket Vladimir Putin, çfarë qasje ka ai ndaj kësaj lufte? Unë nuk mendoj se është marrë me këtë, qasja e tij ka qenë kundër këtij konflikti, pavarësisht se pas një javë pas konfliktit priti në Rusi përfaqësues të Hamasit, të cilët qëndronin në Katar dhe vajtën e takuan, por në të gjitha rastet nuk besoj se ka pasur një qasje thelbësore në këtë konflikt. As nga ana diplomatike dhe as nga ana ushtarake. Nga ana ushtarake jo, pas nga ana diplomatike deri tash nuk ka një lëvizje të Rusisë ose një propozim për paqe ose diçka tjetër. Është pa interesuar Vladimir Putin për këtë. Të interesuar janë, por duke qenë se janë vetë një konflikt, në rast se atëherë do të ofronin një, si të themi, do të ofronin një projekt paqe. Automatikisht dikush do të thoshte, "Okej, hajde bëjmë edhe paqen këtej, pra hajde ndalojmë edhe operacionet këtej, pra në rast se kërkon ndalojnë lufta këtej, ndalojnë edhe luftën këtej." Dhe për këtë arsye, duke qenë se janë këtej, ata kanë vendosur të lëvizin në tërheqje, pra të shprehen për keqardhje, po të mos hyjnë konkretisht. Pra secili po shef interesin e vet. Interesin e vet. Po interesin e palestinezëve kush e shef sot? Kush është sot? Kush i përkrahet sot Bregun Perëndimor, Gazën, Rafahun? Askush. Palestinezët kanë mbetur jetim vetëm vet. Asnjë nga vendet arabe, asnjë nga vendet muslimane nuk është duke i përkrahur dhe nuk i përkrah. Nuk intereson një luftë e hapur me Izraelin? Unë nuk mendoj që do të kishin bënë një luftë me Izraelin. Mendoj që do të jenë komplet gjëra të tjera, pra janë çështje ideologjike, çështje fetare, një pjesë e vendit për shkak se ka gjetur Hamasi një mbështetje ushtarake në Liban te Hezbollahu. Hezbollahu është shiit dhe nuk janë sunit, pjesa më e madhe janë sunit dhe këta janë sunit, pra janë këto qasje ideologjike fetare të cilat të lënë, si më djalli fshehet në detaje. Dhe këto detajet e vogla nuk të lënë që të bëhesh për ta ndihmuar, për të ka marrë një qasje deri diku bota arabe. Dy vendimarre të mëdha, pra e para është vendimarrja për mospranimin e refugjatëve, është një nga vendimarrjet më të mëdha që ata kanë marrë, sepse në rast se do pranojnë refugjatët, atëherë i bie që të njihnin dhe të legjitimonin pastrimin etnik i cili po ndodh dhe genocidin në Gaza. Pra kjo është edhe e dyta që ka ndërprer marrëdhëniet me Izraelin, të cilat Shteti i Bashkuar të Amerikës sapo kishte filluar ti përmirësonte marrëdhëniet e Izraelit me disa vende arabe, duke nisur edhe me Arabinë Saudite, të cilën ishin duke bërë një marrëveshje sigurie deri në njohje të Izraelit. Pra këto u prishën. Pra këto janë dy veprimet kryesore të tyre dhe pjesa tjetër më nuk ka lëvizur. Dhe nuk besoj që do të kemi lëvizje të tjera, pra e vetmja zgjidhje mund vi vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Bashkuarit Amerikës në këtë rast ose nga OKB-ja. Zgjidhje tjetër ose entitet tjetër që të japi zgjidhje këtij problemi atje, nuk ka. Izraelitët nuk mund të japin vetë zgjidhje sepse vazhdojnë të kenë probleme të brendshme politike të mëdha. E kuptoj. Që do të thot, kjo është një situatë pambarim? Në rast se nuk bie qeveria Netanyahu, pra vetëm rënja e qeverisë Netanyahu mund të sjellë objektiva të re. Me objektivat që Netanyahu ka deklaruar, pra dy objektivat kryesorë, po, eliminimi i Hamasit. Edhe opozita e kërkon diçka të tillë, mos pranohen pushim. Po, por ama çështja e objektivit të
shkatërimi total të Hamasit është e pamundur me genocidin që po ndodh aktualisht në Gaza. Ky shkatërim është i pamundur. Ku mendoni se do të shkojnë ata jetimët që kanë mbetur nesër, që kanë parë të vriten familja? Ku do shkojnë këta njerëz nesër? Automatikisht do të shtojnë radhët e këtij Hamasit. Sot quhet Hamas, por nesër mund të quhet një emërtim tjetër. Pra, këta njerëz do të luftojnë kundër Izraelit, nuk ka rëndësi se çfarë emri do t'i vënë organizatës. Pra, edhe në rast se e shuam Hamasin në një moment caktuar, deklaruam se e shuam Hamasin, pavarësisht se ti kthejmë asaj pyetjes suaj parë që nuk e dhash përgjigjen. Shtetet Bashkuara të Amerikës, Pentagoni para dy javësh në një raport thoshte që vetëm 20% të kapaciteteve të Hamasit janë shkatërruar. Po. Deri më sot. 20%. Po. Në këto pra 20% në këto 8 muaj, vetëm 20% të tyre kapaciteteve. Mos e shumti po vriten civilët, pafajshëm. Absolutisht civilët janë ata që e psojnë më shumë në këto luftë. Në këto lloj lufte janë civilët. Në një popullsi me dëndësi të madhe, vetëm civilët do ta psojnë. Prandaj them që në rast se nuk do të ndryshojnë këto objektiva. Këto dy objektiva kryesor, atëherë nuk do të kemi ndryshim. Dakord, do vijë opozita e cila thotë që po të mos e ndalim luftën, por ama në rast se ndryshon objektivin, pra ta dobësojmë Hamasin. Ta bjem deri në një pikë që ta çarmatosim, ose diçka, pra objektiva të ndryshëm. Në rast se shkojmë me ta çrrënjosim, nuk mund ta çrrënjosësh. Tashmë ajo është një ide. Pra Hamasi nuk është më thjesht një organizatë që u krijua dje. Ajo ka hyrë në një ide. Dhe të gjithë mjafton të shikosh videot, pra edhe pas asaj çfarë ndodh, pra. Shpesh i shoh ato video, pavarësisht se janë të dhimbshme për të parë. Njerëzit që humbin familjen, pra ose humbin familjen, pra automatikisht gjë e parë drejtojnë Zotit dhe gjë e dytë i luten Zotit që të forcohet Hamasi. Pra ai ka humbur familjen dhe sërish lutet për Hamasin. Pra ai tashmë është krijuar në ide ajo, ka hyrë në idenë tyre. Prandaj tash nuk ndryshon në rast se ne zhdukim si Hamas, po do na krijohet një organizatë tjetër me një emër tjetër. Këta njerëz sërish do luftojnë. Pra çfarë do t'i ofrojmë këtyre njerëzve që ta mos luftojmë? Do të luftojmë, do t'i ofrojmë një paqe. Edhe Hamasit që mos që ta ndalojë këtë. Pra do t'i ofrojmë edhe këtyre një paqe. Pra s'po kërkojmë shkatërimin tuaj se është e pamundur çrrënjosja e një organizate të tillë. Por të arrjet çarmatosja, angazhimi i tyre në jetën politike. Pra, ka disa projekte siç ka ndodhur në shumë vende të ndryshme të botës. Këto dy objektiva që janë aktualisht nuk çojnë drejt paqes. Në momentin që këto ndryshojnë, do të kemi një paqe, të vazhdueshme apo jo, të qëndrueshme apo jo, ajo varet nga objektivat që do të caktohen. Edhe diçka e fundit, kur nisi lufta në 7 tetor, shqetësimi ishte i madh se ky konflikt mes Izraelit dhe Hamasit do të zgjerohej edhe më tej në lindjen e mesme. Në një përfshirje të drejtë për drejtë të Iranit, të Hezbollahve, rebelët Huthi, por nuk ndodhi. Jo, as nuk ndodhi, as ka për të ndodhur. Do të vazhdojnë kjo, aktualisht ka vazhduar konfrontimi ushtarak midis Izraelit dhe forcave shiite në Liban. Po nuk kemi një për një konflikt jo, nuk ka, pavarësisht se Hezbollahu e kërkon këtë konflikt, janë izraelitë të cilët për momentin janë pak më të tërhequr në këtë aspekt, sepse normalisht që nuk është më ushtria izraelite nuk është më ajo që ka qenë në vitin 1967. Nuk është në ato nivele, dhe po të shohësh vetëm javën e fundit, aktualisht shtabi i përgjithshëm i ushtrisë izraelite edhe për të pas dë vendimit të gjykatës ndërkombëtare të Hagës për çështjen e genocidit ka vendosur të heqë dorë, pra të largohet nga çështja e genocidit duke deklaruar që ka shumë njësi rezerviste, të cilat janë jashtë kontrollit të shtabit përgjithshëm. Unë nuk mendoj që janë jashtë kontrollit të shtabit përgjithshëm, as kanë qenë ndonjëherë, po sido që të jetë. Edhe nëse e marrim shabllon të deklaratë, pra deklarosh që kemi njësi, kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi njësi, që janë jashtë kontrollit të shtabit përgjithshëm dhe që po bëjnë genocid, atë do të thonë që kjo ushtri nuk ka një komandë qendrore që funksionon në gjithë territorin e saj. Dhe me një ushtri të tillë, nuk mundesh shkosh në luftë në 3-4 drejtime të ndryshme. Nuk mund të hapësh 3-4 lufta njëkohësisht. Është e pamundur. Absolutisht, sepse në rast se do të luftonte me Hezbollahun, do të hynin edhe Siria në luftë. Pra, do të hapej edhe një front tjetër, sepse do të hapnin Hezbollah dhe iranianët. Pra, nuk do rrinin pa e hapur. Dhe i binde tre fronte. Tre fronte është e pamundur. Kemi 8 muaj vetëm me një front dhe ka eliminuar vetëm 20%. Po me tre fronte, sa do eliminoj? Pra, këtë që e bëjmë ne këtë analizë, ata e bëjnë shumë herë dhe më detajuar. Dhe prandaj mundohen vetëm me Hezbollahun bëjnë goditje në distancë me njëri tjetrin, siç ka ndodhur edhe parë dje, edhe dje, edhe sot në mëngjes, ka ndodhur goditje në territoret veriore, por jo në një përshkallëzim. Dhe nuk do të kemi asnjë përshkallëzim për atë që thash më parë, pra edhe iranianët nuk do të hynë këtë përshkallëzim se po të hynin do të kishim një luftë globale, sepse po të hynin iranianët do hynin Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe po të hynin Shtetet Bashkuara të Amerikës, atëherë do të kishim do të shkonin drejt një lufte të tretë. Nuk do të hynë as vendet arabe për arsyet që thash pak më sipër.
Pa edhe ato nuk duan të hynë në një luftë sepse nuk janë të gatshme për luftë, sidomos Arabia Saudite e cila ka dalë nga një luftë 12 vjeçare me Jemenin dhe ka dalë raskapitur dhe nuk e fitoi dot luftën, pra doli humse nga ajo luftë, pra askush nuk është interesuar në atë rajon. Absolutisht askush nuk ka kapacitete për të bërë një luftë aktualisht, pra pavarësisht se dikush ka ushtrim më të madh, dikush më të vogël, por një luftë të gjatë, sepse do të kemi një parasysh që në rast se do të hynë një luftë këto vende arabe, lufta atje do të ishte luftë fetare sepse kemi izraelitët me muslimanët dhe do të kthej totalisht një luftë fetare dhe kjo luftë fetare nuk do të ndalonte nesër me asnjë lloj paqe, pra do të ndalonte derisa njëra palë të zhdukej dhe askush nuk hyn kësaj sepse askush s'ka kapacitete që ta bëjë këtë luftë, pra të shkojë pafundësisht në këtë luftë pafunde. Prandaj mundohen që të bëjnë këto deklarata, të bëjnë një goditje me forcat proksi që kanë ndej këtej, por asgjë më shumë. Ju falenderoj shumë zoti Goxha për intervistën. Shqipëria luan mbrëmjen e sot me testin e parë.
Jemi sërish së bashku drejt për drejt në adysjen e në ditarin e pasdites për të vijuar tani me një tjetër bised, do të fokusohemi tek aktualiteti politik dhe do të anisim fillimisht me programin elektoral të Partisë Demokratike për zgjedhje 2025 të prezentuar dy ditë më parë, konkretisht në 1 qershor ditën e shtun, teksa Partia Demokratike mblodhi dhe kuvendin kombëtar. Do të flasim më shumë për këtë program, por jo vetëm, edhe për aktualitetin politik, për zhvillimet e fundit më të rëndësishme në panoramën politike shqiptare. Me mua në studio është zoti Roland Beko, antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Mirëseerdhë zoti Beko, kënaqësi t'ju kemë në studio. Faleminderit. Faleminderit. Edhe nën kryetari i Partisë Demokratike ndjes. Mirëseerdhë është. Faleminderit Bruna për këtë. Atëre, programi elektoral e kemi parë zoti Beko, shumë ambicioz duket, shumë i mirë padyshim. Sikur çdo qeveri të kishte realizuar, ti kishte realizuar të gjitha këto pika një për një, atëherë Shqipëria nuk do të ishte shumë e mirë se sa është sot. Shqipëria do ishte ndryshe, kjo është e sigurt, dhe e sigurt është që do ishim pa diskutim, mendoj shumë pranë të futurit në Bashkimin Evropian, sepse natyrisht ka dhe konjunkturën e brendshme politike, por çështja është që ne si jemi gati për të futurit dhe jemi shumë larg Bashkimit Evropian. Në mënyrën se si është trajtuar Shqipëria deri sot dhe në gjendjen në cilën gjendet. Tani unë do doja të diskutonim në përgjithësi sepse edhe unë nuk jam eksperte që të bëja një lloj diskutimi që le të themi për të kuptuar më shumë nga teleshikuesi, ndoshta në një moment tjetër mund të bëhet një debat ose një bisedë më në detaj për sa i përket të gjitha këtyre pikave, janë gati 13 dhe ju çdo pikë le të themi është e specifikuar, fondi për mirëqenien e familjes, 2000 euro për çdo bebe, 20.000 euro për fëmijën e tretë, për arsimin, për ta fillojmë nga ekonomia e tjerë e tjerë. Është ekonomia, drejtësia, janë shumë dhe shikuesit besoj i kanë lexuar gjatë këtyre dy ditëve, por unë të doja një opinion tuaj të përgjithshëm. Jo vetëm si të themi si pjesë e rëndësishme e Partisë Demokratike, pra ju keni funksione aty, tash edhe në kryesi, por edhe si nën kryetari i saj. Është i besueshëm? Zoti Beko, ky program? Unë do t'i përgjigjem këtë. Pra, sa realist është, ose ku qëndron mes utopikës, le të themi një program utopik dhe një program realist? Po. Bruna, duke qenë se në të shkuarën, e kam fjalën për zgjedhjet që janë zhvilluar të paktën 2017-ën, 2021-shin, shqiptarët panë që partia që fitoi zgjedhjet dhe që është në qeveri, u paraqit pa program. U paraqit me 2-3 teza në 2017-ën, legalizim falas, një premtimi i mbashëm i 2013-s, shëndetësi falas, legalizimi falas, 300.000 vende pune etj. Dhe pastaj kur e pa që si realizoi këto, doli me timonin, me tenxherën dhe me tepsin edhe me tallavan. Dhe banalizoi, e folklorizoi fushatën elektorale dhe bëri që të humbasi gjithë respekti për elektoratin shqiptar, duke e cilësuar atë nga analistët si një elektorat i cili nuk gjykon mbi bazë të le të themi vizionit politik që ka një forcë e caktuar, por niset nga emocionet e çastit apo nga përfitimet e rastit. Dhe unë mendoj që është diçka e ndërmjetme tek elektorati shqiptar midis tezës së parë dhe tezës së dytë. Unë them që ka elektorat që gjykon, por kur e shikon mungesën e seriozitetit, heq dorë nga gjykimi i programit elektoral dhe fokusohet ndoshta tek ndonjë individ apo edhe tek trendi, si është trendi, cila forcë e i fiton zgjedhjet dhe shkon me atë që është shumica. Rasti i dytë është që po, ka elektorat shqiptar që nuk gjykon fare dhe niset nga tallavaja e tjerë. Mirë, po kjo është ta konsiderosh një popull të tërë, ta konsiderosh si, do të thënë, një qenie parashoqërore. Se në gjithë thjesht edhe nga bindja politike. Në gjithë bindje, shikoj, në bindje politike aty edhe bindjet politike për dy partitë më dha, PD-n dhe PS-n, nuk janë bindje, nuk janë një elektorat i mjaftueshëm për të bërë diferencën. Se militant do të thënë kanë mjaftueshëm dy palat. Ata që bëjnë diferencën është pikërisht ai elektorat që mendojmë se gjykon. Mirë po, në Shqipëri as këta nuk e bën dot diferencën. Pse se bën diferencën? Se siç na del dhe na përgjimet apo dhe nga deklarimet ose investigimet e medjave të huaja, apo jo se shqiptarët nuk i din, por le të marrim një arbitër të tretë këtu në mes. Edi Rama nuk i ka fituar zgjedhjet. Paktën 2021-shin jo. Edi Rama zgjedhjet i ka manipuluar
dhe ka deformuar vullnetin e zgjedhësve shqiptar, vullnetin e votuesve shqiptar nëpërmjet bandave, grupeve kriminale, kundrejt rishfetit ju ka dhënë atyre apo kundrejt lejeve të ndryshme për zhvillimin dhe pasimin e parave të tyre, administratës, të cilën natyrisht e ka në rresht dhe ne dimë se si punon ai, patronazhistëve, që është një fakt që ata e pranojnë dhe krenohen me patronazhistët, që çka janë patronazhistë, janë përgjimi jetës së tjetrit dhe intimidimi i tij, detyrimi për dobësinë që ka ai për një hall, për një nevojë etj. 23-shën që fitoi shumicën e bashkive? Një minutë. Vim aty, aty është dhe faji opozitës pasaj, që opozita ishte ajo që është në luftë civile me njëra tjetërën, do e thënë këtu le ta pranojmë dakord, jo se ai nuk i ka përduar, apo nuk e kishe efektive pra patronazhimin. Por, në këto kushte e ka deformuar vullnetin e qytetarëve shqiptarë në perëndim, apo dhe në vendet e zhvilluara, apo dhe në vendet më pak të zhvilluara, politika, atje ku nuk videt votat, gjykohet në përmjet programit. Dhe në përmjet ekipit, elementi parë pra është programi, elementi dytë është ekipi, në përmjet besueshmërisë që kanë të leadershipit, të ka i që prajtitet si kryeministër i pari vëndit, apo dhe të çfarë përfaqëson ai. Pra, a e ka apo se ka besimin. Dhe e fundit, gjykon edhe në bazë të, le themi ne, të një logjike rotacioni, që nisur nga fakti, ndoshta nuk e din këtë, po e kanë instinkti që pushteti të korrupton, pushteti i madh apo i shumt të korrupton dhe më shumë. Dhe në këtë fakt, në këtë rast duan programin. Prandaj Partia Demokratike doli një vit më parë me programin. E di pse? Jo se nuk mund të dilim 2-3 muaj apo 6 muaj parë. Apo qoftë edhe 40 ditë sa është fushat elektorale. Por doli një vit më parë sepse ne duam të themi shqiptarët që realisht Partia Demokratike është për shqiptarët, është për qytetarët e vet. U jep një shans ta debatojmë, se nuk është përfundimtar natyrisht, ne kemi njoftuar që në fillim që do ta debatojmë programin, siç e debatuam së brendshmi. Ata që punuan janë një ekip i vogël, pastaj u zgjeruam me profesionistë dhe specialistë të tjerë dhe u debatua jashtëzakonisht shumë ky program. Do debatohet, do ketë takime me elektoratin, me shqiptarët. Po patjetër, që fillon tryeza që të mërkurën. Fillon tryeza për ekonominë dhe kështu do vazhdojnë 40 tryeza, do të thënë. Dhe pse do bëhet kjo? Kjo do bëhet edhe një formë emancipimi, që qytetarë shqiptarë, mediat, opinioni publik, gjithë ata që duan realisht ndryshimin, të binden që programi është i tyre dhe do të debatojmë prata. Dhe nëse ne do marrim një feedback që ore, filan në pik që ju e keni propozuar nuk qëndron dhe duhet ta hidhni, natyrisht që ne për qytetarët e kemi këtë. Por ne mendojmë, dhe jemi absolutisht të bindur, që 90%, 95% e këtyre që kemi propozuar do qëndrojnë. Pse do qëndrojnë? Sepse janë realisht të bëshme. E para e dyta, duhet të themi këtë brum, ne ta gjykojmë pak politikisht, do futemi aty, por ne ta gjykojmë pak politikisht. Ja, do ta gjykojmë patjetër. Unë duhet të them këtë se duke qenë se është emisioni i parë, është ajo që thatë ju në hapjet e emisionit që duhen thënë disa gjëra që s'do kemi shans i themi prap në tjera se do futemi në terma teknik, në biseda të tjera, në studio të tjera. Le të themi ato gjëra që nuk u pan nga publiku dhe si ka dalë ky program. Sepse ky program është një diskutim duan dhe ekspertë, unë kam ekspertë. Ky program është tipikisht i djathtë. Ju kundërshtoj juve apo sa herë të doni ne vim këtu dhe merr dhe të tjerë, edhe kundërshtare këtë duar se ne qëllimi jonë është ta debatojmë, nuk është qëllimi jonë ta mbrojmë me thonjë këtë program apo të mbrojmë krenarin ton apo atë egon ton. Nëse është diçka që ne na bind që nuk qëndron ne heqim. Por ajo që dua të them unë është kjo, që ky është një program tipikisht i djathtë. Është era e parë dhe këtë do jap me garanci se jam i vjetër në Partinë Demokratike që nga ditë e themelimit të saj. Që Partia Demokratike del me një program tipikisht të djathtë. Sepse edhe programi 92-shit që u ndrua regjimin nuk ishte tipikisht i djathtë se bën një reformë agrare, reformë e tokës që vuajmë ne sot dhe që sot ne na duhet të ndërtojmë një të vendosim një strategji tjetër të re për menaxhimin e pronave. Ne është një program tipikisht i djathtë dhe kjo është e pranuar tani unë ndoj që më bë shumë qejf që në studio dhe ata që janë skeptik për realizimin e programit e pranojnë që në frym programi është i djathtë. Dhe shumë i djathtë në kuptimin pozitiv të fjalës. Sepse dhe nuk duhet të ketë frikë asnjë majt se është ky program i djathtë, se ky është një program i djathtë që sjell zhvillimin, rrit ekonominë familjare të qytetarëve shqiptar, ristrukturon shtetin shqiptar, e fut një dimension tjetër optikën mbi shërbimet që duhet t'i jap shteti dhe detyrimet që ka shteti ndaj qytetarëve, e bën shtetin më të vogël se detyra kur u krijua shteti u krijua si gardian, si roje i qytetarëve, që të ruaj tërësinë territoriale, të ruaj rendin dhe sigurinë publike dhe të kujdeset që qytetarëve të kenë rend me njëri tjetrin në kuptimin edhe moral edhe ligjor, të mos shqyejë njëri tjetrin njerëzit. Për këtë u bën shteti fillimisht. Pastaj u shtuan dhe atributet e tjera derisa shteti filloi të bëhet bezdi për vetë për qytetarë, siç e kemi ne sot shtetin shqiptar. Le të themi jo gjithë shtetin, po qeverinë shqiptare. Sot problemi më i madh që kanë shqiptarët është qeveria shqiptare. Është. Tani dhe e fundi që dua të them është sjellja, qasja që bëri lideri i Partisë Demokratike, udhëheqësi i Partisë Demokratike që s'ka ndodhur më parë. E di se janë bërë programet e partisë më parë.
e Partisë Demokratike, nuk e di për Partinë Socialiste. Mblidheshin një grup i ngushtë specialistësh, të kryesisë edhe nga jashtë me këshilltar, e bënin programin faktik, e diskutonin po në një rreth të ngushtë dhe u hapnin gjithë degëve kandidatëve për deputetë të tjera. Në 2021-shin ishte pak më ndryshe se sa atëherë, por jo si sot. Kurse sot u debatua gjerësisht nga gjithë specialistët dhe ne kemi bërë debate. Ka një tjetër frymë në mënyrën se si po hartohet. Sepse Basha e ka kuptuar që nuk mund dal i vetëm siç doni në 2021-shin, e keni parasysh fushatën e Bashës. Gjithë fushata u centralizua tek figura e Bashës, apo jo? Basha ishte violina e parë dhe të tjerët deputetët e tjerë kandidatë për deputet si ishin gjikundi. Do të them, ishi vetëm në nivel lokal me media lokale. Tani kjo gjë do ndryshojë. Tani kjo ka ndryshuar dhe Basha po del me ekipin. Dhe jo pa qëllim bëhet kjo. Kjo bëhet për të thënë që ka ndryshuar dhe kohët. Nuk është më Basha në bashkëpronësi me dikë tjetër si kryetar partie, por Basha është vetëm, është i lirë, është i relaksuar, është vetvetja. Të paktën deri në këtë moment që flasim bashkë, se ç'do bëjmë më tutje, unë nuk vë dorën zjarr. Por di të them që deri tani është debatuar në mënyrë, domethënë ekselente programi brenda Partisë Demokratike. Kemi pasur debate shumë të ashpra me njëri tjetrin, debate pozitive. Për shembull, për cilën pikë? Po zotim, kryesisht, mos po, shumë ti zotim. Po them për çdo pikë ka pasur debate, ka pasur mendime pro, ka pasur mendime kundër. Por kur janë dhënë argumentat janë bindur dhe të tjerët dhe përgjithsisht është siguruar konsensus për këtë program. Për shembull, un kam pasur e pashë ishte vendosur aty te programi kur u diskutua për drejtsinë, un përsëri ngul këmbë që të rishikoj edhe një herë harta e gjyqësorit në Shqipëri. Ju në mos gaboj keni qenë në tryezën antikorrupsion? Unë kam qenë në tryezën... Ditën që ishte të kuvendi? Po, unë kam qenë të antikorrupsionit dhe qeverisja e mirë e pushtetit vendorë, sepse unë vetë prezentova tezat për pushtetit vendorë, që janë tezat që asë kusht tjetër më parë nuk i ka prezentuar këtu, dhe unë bashkë me grupin një kemi punuar për reformën e pushtetit vendorë, kanë qenë një pjesë e mirë e tezave të prezentuar në 2021-shin, por ato e kemi çuar dhe më tej. Për shembull, me qenë se ju e hapët fjalën, e hapët këtë çështje, unë po ju them që po ta shikosh pak në fjalën time, atje unë kam thënë që do të krijohet Shqipëria do të bëhet në katër rajone plus Tirana metropolitane, sepse vetë Bashkimi Evropian kërkon që Shqipëria të zvogëlojë rajone, ndërkohë që qartjet ne sot i kemi pa funksione. Janë institucione parazite, ku rrin disa të punësuar të partisë së radhës si është në pushtet, edhe apo të atij që fiton zgjedhjet, se kryetari i qarkut domethën zgjidhet nga shumica e këshilltarëve etj etj dhe nuk kryen asnjë funksion, është e padobishëm, është institucione padobishëm. Ndërkohë, rajonet do të kryejnë detyrat që kryejnë dhe rajonet në vendet e Bashkimit Evropian. Jo vetëm kaq, por do duhet që nëse dhe me avancimin që bën Shqipëria pranë Bashkimit Evropian, ata të kenë partneritetin e ngjashëm, pra në kuadrin e parafrimit edhe institucional, jo thjesht parafrimit ligjor me Bashkimin Evropian. E para, e dyta, ne unë tek fjala ime, do të them thashë edhe një herë me propozimet e shumta dhe rrallin e debateve, kemi dalë në përfundimin që prit se institucionet nuk mund të jenë vetëm në Tiranë. Ato duhet dekoncentruar. Shqipëria sot i ka kushtet sepse infrastruktura rrugore është përmirësuar, teknologjia bën punën e vet, zyra mund të jetë thjesht në një laptop, në një portabël, siç e kemi të gjithë, dhe mund të krijosh një akses komunikimi. Por duke qenë se gjithë Shqipëria u boshatis, si nga qytetet e mëdha dhe qytetet e vogla, e periferia, o marë për shëmbullin e Gjirokastës, apo të Kukësit dhe tjerë, kanë qenë qendra të rëndësishme këto, dhe universitare, dhe spitalore, edhe të zhvillimit, edhe të industrisë, por sot janë këtyre në periferi bosh, ku vetëm një turizëm aty në qafën e pazarit për zhvillohet, edhe pjesa tjetër, ekonomia tjetër nuk di se ç'bëhet. Ndërkohë që janë dhe vende kufitare, duhet jemi edhe pak patriot. Ai çfarë? Dhe ne kemi propozuar dekoncentrimin e institucioneve. Pse duhet të jetë Ministria e Bujqësisë në Tiranë? Ministria e Bujqësisë të jetë atje ku është bujqësia, të jetë në Fier ose në Lushnjë. Ai çfarë? Pse duhet të jetë Instituti i Monumenteve të Kulturës në Tiranë, të jetë Berat ose në Gjirokastër, qytet e UNESCO-s, e kështu me radhë. Dhe gjithë këta profesionistë që apo specialistë që do ikin nga Tirana ndoshta, nëse si kanë rrethet, dhe do zhvendosen në periferi, si çdo në Itali, në Francë, kudo, do marrin bonuset nga ana e qeverisë me qëllim që të mos e ndjejnë, jo të mos e ndjejnë, po të fitojnë më shumë. Dhe qëllimi jonë është rivitalizimi i periferive të braktisura, sepse ne jemi partia dia dhe ne duam që diaspora të kthehet. Dhe dinë çka kemi propozuar? Kemi propozuar zonat lira ekonomike në Bashkinë e Shqipërisë, që ata të cilët do të vinë nga diaspora dhe do të investojnë këtu 10 deri në 15 vjet, siç sa përcaktojnë specialistët e ndryshëm, ata se do shikojnë raportin e buxhetit dhe i financave, 10 deri në 15 vjet ata të jenë me zero taksa.
të gjithë ata që duan të investojnë, të ikin nga zonat urbane, të shkojnë të... Patjetër, investimin dhe nga diaspora. E themi diaspora, po s'po bëjmë asgjë për diasporën. Ata kanë krijuar sot një kapital pas 30 vjetësh. Atje duan të investojnë në vendin e tyre, siç e investojnë në vendet ku janë. Dhe ne duhet të kryejmë kushtet atyre. Dhe kushdo që investon nga shqiptarët në zonat e braktisura rurale, 15 vjet pa taksa, jo vetëm kaq, por në bazë të një numri të caktuar punojësish, shteti i marrë përsipër të paguajë sigurimet shoqërore të punëtorëve me qëllim që ai të shtojë numrin e punojësve. Zoti Beko, se ky është një program, është një program i gjatë dhe ju do keni mundësi sigurisht. Atëherë çka këtu që mos e bëhet, çka këtu të pabërshme, kjo është çështje. Ta diskutoni. Do ta diskutoni edhe me qytetarët, sigurisht edhe në media besoj, do të keni hapësirën për ta diskutuar edhe më shumë. Ju that pak më herët që ju keni qenë pjesë dhe keni punuar me çështjen e antikorrupsionit dhe të mirë qeverisjes. Unë kam punuar me pushtetin mendor dhe administratën publike. Dakor, përsa i përket antikorrupsionit, me qënëse e tha dhe në fillim që është një çështje, një temë e cila ka marrë vëmendjen edhe në programin tuaj, por edhe të Partisë Demokratike. Vetëm këtë program po është folur kryesisht Partia Demokratike Zyrtare, mbështetëse e pakusht e fuqishme e SPAK-ut. Por duhet thënë, zoti Beko, që së fundmi Partia Socialiste vetëm me votat e saj ka miratuar dhe komisionin antikorrupsion. Është një hap para Partia Socialiste edhe pse ju e keni në programin tuaj? Që fakti që vetë faktori ndërkombëtar doli dhe ja dha ultimative Partisë Socialiste që nuk do të preket asgjë nga reforma e 2016-s për sa i përket reformës në drejtësi, konfirmoi edhe një frikën e madhe që kishte Partia Demokratike, kur them frikën, ndrojen e madhe që kishte Partia Demokratike, që Edi Rama në bashkëpunim të fshehtë me Sali Berishën ose gjithë aktorët e interesuar për ta penguar punën. Një minutë, një minutë. Më fal, bëra. Gjithë ata aktorë të cilët i tremen SPAK-ut, natyrisht duan ta pengojnë SPAK-un, i vënë bariera. Ka përsim pengeshëm, dhe ta izolojnë SPAK-un, me qëllim që të shpëtojnë, çfarë mund të shpëtojnë nga hajdutërit ose nga abuzimi që kanë bërë me pushtetin. Pra, dhe faktori ndërkombëtar, frikën e Partisë Demokratike që doli Basha që në janar dhe e lançoi këtë lloj frike, ata e konfirmuan. Partia Demokratike ka bërë të qartë, i ka vendosur në tryezë, ka muaj që i ka çuar në parlament, në këtë frymë të luftës kundër korrupsionit dhe lehtësimit të punës së SPAK-ut dhe institucioneve të tjera drejtësisë, i ka kërkuar majorancës ta aprovoj, në zoti aprovoj, ti debatoj të paktën, por nuk as merrem iniciativën ti debatoj propozimet e Partisë Demokratike të paketës së saj për heqjen e imunitetit të deputetëve, që nuk ka asnjë lloj pengese, kërkon vetëm ulet politik, me qëllim që mos na arratiset ndonjë tjetër, edhe na bëj këto intervistat pastaj si kofini pas vjelit atje ku shkon, të flasin sa janë këtu, jo kur ikin. Dhe mirë bëjnë që flasin atje ku shkojnë tek e fundit. E para e dyta, të heqin, domethënë, vettingun e politikanëve dhe të mbështetet SPAK-u pa asnjë kusht. Të gjitha kërkesat që ka kërkuar, jo vetëm SPAK-u, por edhe drejtësia që ka nevojë sot për rritjen e buxhetit, për shtimin e numrit të punonjësve dhe lehtësirat e tjera në kryerjen e detyrës së tyre, qeveria t'i bëjë. Dhe nëse qeveria i bën këto që ka thënë Partia Demokratike, do të thotë që ka seriozisht luftën dhe na ka futur në tryezë. Ju mund ta keni, seriozisht, por Partia Socialiste e miraton këtë komision i cilësuar antikorrupsion. E shihni këtë një strukturë paralele të SPAK-ut? Jo, ne nuk e shohim atë. Ne e shohim si një institucion i cili do ta kontrollojë SPAK-un dhe për më tepër që shikoj si është kjo punë. Ne dim se ç'ndodh brenda Partisë Socialiste. Brenda Partisë Socialiste ka një betejë, ka një luftë klanesh. Klani i Erion Velit me klanin e Edi Ramës. Është luftë për pushtet, pa diskutim. Erion Velin Edi Rama e shikonte si një mundësi që nëse nuk do të ishte ai në mandatin e 4 dhe Partia Socialiste fiton në zgjedhjet, por jo me Ramën kryeministër, suksesori i tij do të ishte pa diskutim, të paktën këtu binin të gjithë opinionin dakord, do të ishte Erion Velia. Dhe i çoi njerëzit e Sali Berishës atje, jo pse nuk i çoi njerëzit e Sali Berishës të protestojnë tek Erion Velia. Por patjetër që Rama e ka çuar, për mendimin tim unë kam drejt ta bëj këtë lloj gjykimi. Jo, dakor, dakor. Dhe duhet ta faktoni këtë. Jo, po unë jam në gjykim politik, unë bëj deduksion këtu. Deduksion. Dhe për patjetër që është deduksion. Po, po. Dhe unë shoh kujt i intereson kjo. Sepse ka ndodhur më parë Bruna. Deputetët e Sali Berishës nuk e votuan. Një pjesë e bën votuar, një pjesë nuk e kanë votuar, nuk e kanë votuar. Nëse do kishin një pakt do ta kishin votuar pak. Paktin e kanë ata, paktin e madh e kanë që në momentin që zgjodhën partinë e nxorën Partinë Demokratike nga tryeza e reformës së drejtësisë dhe më fal të reformës zgjedhore dhe krijuan këto nën komisionet që u thanë dhe që nuk kanë filluar ende nga puna, edhe pse na akuzuan që komisioni bipartizan nuk e kryen dhe punën se nuk mblidhet, sot nuk kemi parë të filloj punën, ka kaluar gati 3 muaj.
Dhe këtu kemi qenë që kemi thënë në emisionin tuaj, në një nga emisionet tuaja, kemi thënë që ky është një pakt i cili të paktën u bë për të nxjerrë Partinë Demokratike nga sistemi dhe për të pranuar si opozit de facto rithemelimin. Kaq sa donte Sali Berisha e mori dhe tani nuk shkoi aty sepse është i kompleksuar pikërisht nga kjo ngarkesa se do akuzohet si bashkëpunëtori i Ramës. Ndërkohë që ne kemi pjesën tjetër, se dhe aty janë të ndarë, të rithemelimi kanë dhe tallet e tyre, të pjesa tjetër, ata tani, do e thënë, është një grup tjetër i cili thotë që dalë ta shikojmë këtë, se duhet marim pjesë në komision, pasi ndërkombëtarët thonë që duhet marim pjesë. Tani, lëvizjet politike nuk kryen sepse thotë ajo apo thotë ky. Lëvizjet politike duhet të kenë qëndrueshmëri, duhet të kenë vizion dhe duhet të kenë në fund produktivitet. Nëse ti shkon dhe merr pjesë diku, duhet parë ku po shkon dhe për çfarë po e bën. Është njësoj si ju apo unë të nisemi për diku pa e ditur se ku po shkojmë. Tani, ka marrë përsi për të bëjë luftën kundër korrupsionit dhe të flasi për drejtësinë të gjithë ata të cilët paraqiten SPAK për ditë. Të gjithë ata të cilët kanë dihet publikisht pak në një perceptim publik, kanë raporte të ngushta me korrupsionin, apo dhe me grupet kriminale që u kapën një pjesë e mirë, se pjesa tjetër vazhdon të jetë lirë akoma, pjesa e Shqipërisë mesme dhe të jugut. Dhe në këto kushte, ata tani duan që të bë, ai që është i korruptuar, ai që është ai duti, thotë kapni ai dutin. Këtu bie morali, ka rënë morali. Por në aspektin politik, unë them dhe këtë tjetër. Partia Demokratike, qëndrimin e saj të mëtejshëm, përveç se sa kushtëzimi të drejtë i ka bërë majorancës për ta filluar diskutimin dhe t'ia prova që i miraton propozimet e Partisë Demokratike, është dakord për këto, Partia Demokratike duhet të jetë në një komunikim të ngushtë me faktorin ndërkombëtar. Dhe nëse faktori ndërkombëtar thotë që po, me mbështetjen tonë, lufta kundër korrupsionit do të vazhdojë dhe do të shtihet për tek këtij institucioni, dhe pa u prekur sistemi drejtësisë, edhe Partia Demokratike duhet të jetë në koherencë me faktorin ndërkombëtar, pa pasur asnjë lloj kompleksi se çfarë do të thotë ai personi që është mbyllur në katin e 8. Do thotë janë apo si janë bashkëpunëtor, sepse dihet që menjëherë ai mori, e kam fjalën për zonin Berisha, u entuziazmua nga nisma që ka marr Rama, mendoi që SPAK-u pas kësaj do izolohet, nxitojnë ti bëjnë aktet politike kundër drejtësisë shpejt pa ardhur ambasadori amerikan, ti bëjnë fakte kryer. Dhe po këto po i bën Edi Rama, ku po i bën Sali Berisha? Po prit. Sali Berisha bëri propozimin që tha të rishikohet edhe një reforma drejtësi me asistencën e ekspertëve të Venecias. Okay. Pra, njëri andej dhe tjetri këtej. Gjithatë. Pra, kush halli tyre? Halli tyre është tek drejtësia. Kush i pengon ata ne? Jo, ne si pengojmë dot. Nuk e kemi fuqinë ti pengojmë. Populli shqiptar nuk i pengon dot. Se po Edi Rama çka ka dashur ta bënte e ka bërë në këtë vend. Ata të vetmit që i pengojnë këtë klasë të korruptuar politike, 33 vjeçare, janë vetëm Amerikanët dhe Europa. Faktori ndërkombëtar që është këtu, për cilin gjithë mizat e kësaj toke, që sponsorizohen nga krimi dhe nga korrupsioni, janë aty, për çfarë spenguan këtë komision? Po, e kushtëzuan, janë zonën pavleshme. Atëra, gjithë kjo që do të bëjë Edi Rama, s'ka si vlerë, sepse ajo që do të bëjë Edi Rama, shikoj, gjitha çka do Edi Rama të bëjë janë ato komisione, ekzistojnë. Është janë komisionet në parlament për integrimin evropian. Po. Është komisioni i përbashkët në parlament, ku janë të përfshirë gjitha partitë parlamentare. S'ka nevojë për një komision tjetër për integrimin në Europë. Korrupsioni antikorrupsion, ka bërë ministrin antikorrupsion, çka duhet komisioni aty? Mirë, zoti. Zbato ligjin e shtetit shqiptar dhe e ke luftuar. Prano, mos sulmo, mos krijoj intimidim të mediave dhe gjithë atyre faktorëve të cilët ta denoncojnë korrupsionin tënd, duke krijuar një propagandë falso, faloratorisë që ai ka, për të mbyllur dhe për të sheshuar gjërat, problemet të mëdha, etj. Do krijoj shqiptarëve idenë që të gjithë e kanë kundër ti, të gjithë po thurin komplot etj, siç bëri me Raj Treshin. Doja të bëja vetëm një parantesë se s'dua që të dal nga kjo studio i paragjykuar nga ata që më dëgjojnë. Kur e kisha fjalën për Erion Velin, jo se Erion Velia nuk e meriton të protestosh kundër tij, po kur një pjesë e dezinjuar si e korruptuar, çohet të proteston kundër një të sapo kapuri për korrupsion, mega korrupsion, me inceneratorët, me 5D-të e tjera që unë i kam denoncuar në faktin fushat elektorale. I dizenuar si korruptuar Belind Këllici. Jo. Belind Këllici është shërbëtori Sali Berisha, tani nuk është protestën atje e bën Sali Berisha me Argita Maslezi, nuk e bën Belind Këllici. Belind Këllici bën atë që bëri kur i thoshte Basha dje bë. Dhe shumë mirë, është në detyrën e tij, në drejtën e tij. Megjithatë, ajo do të ndalemi pak këtu. Nuk është protestë Belindit ajo. Protesta është Belindi aty dhe gjithë të tjerët janë në shërbim të një kauze të dikujt që ka këtë kauzë. Apo dhe të tjerë kanë qenë në ata të cilët e kanë denoncuar dhe kanë qenë ata që kanë denoncuar. Jo, çështja ka filluar SPAK-u. Hetimin e ka filluar SPAK-u. Denoncimet për të gjitha këto punë
në që po bën Bashkia e Tiranës, unë kam denoncuar në fushat elektorale. Kur i denoncoja, unë nuk fliste njëri, unë thoja që brënda bashkisë ja kanë drejtorë të cilët kanë bërë firma dhe këto firma i përdorin për punët e tjera e tjera. Nuk u kisha vënë emra se s'kisha informacion. Ndoshta Belindi e ka mundësinë që të marrë informacion nga brënda. Ja, një këto sa, si, zodit, ja, një, patjetër. Belindit apo kush do të shumë mirë, Belindi bravo i qoftë që ka dalë dhe bën këtë. Mirë, zoti Bejko. Mos ja njoft. Mund ta kem tjetrin kundërshtar për momentin politik. Por ama denoncimin që bën po patjetër. Por ama që është që pastaj se kujt i shërben është drejta ime ta cilësoj. Patjetër është e drejta juaj të shprehni si doni. Zoti Bejko, ju thatë dhe e keni shprehur vazhdimisht, pra që ka një pakt Edi Rama Sali Berisha. Por ama deputetët e Edi Ramës janë ata të cilët po bëjnë një opozit të fortë, të paktën në sy të opinionit publik, në perceptimin tonë, me denoncime, deputetet me protesta. Edi Ramës? E Sali Berishës, e li themelimit e kësha fjallë, ndjes, ka që një lapsus. Pra një opozit, pra po bëjnë opozitën, në sy të opinionit publik, me denoncime, me protesta, sërish është tiru një protest edhe brënda parlamentit dhe jashtë parlamentit, pas intervistës Edi Ramës tek Rai 3 dhe deklaratave të Arben Ahmetaj. Çfarë po bëni ju? Çfarë po lloj opozite po bën Muzim Basha? Ne po bëjmë këtë programi. Dhe një, ne po bëjmë detyrat tona si opozitë. Luftën kundër korrupsionit dhe malavitës në Shqipëri nuk e bën dot asnjë, nuk e realizon dot as nëpërmjet një proteste, sado e madhe që të jetë ajo, se është provuar. Po denoncime mund të bëni. Denoncime pafund kemi bërë. Kemi çuar në SPAK. Denoncime pafund. Dhe për ditë po bën denoncime. Konferenca shtypi. Që denoncimi i fundit që keni çuar në SPAK, për shkak të dinë ai. Ka qen kjo e para gjëra që çuar në SPAK e fundit ka qen kjo kryetaria e kuvendit për Lindita Nikolli. U çuar në SPAK kulla Sagje Mal në Tiranë, e Tiranës e tjera e tjera. Dhe çështjet e mëdha janë në SPAK dhe çështja e rivolisë është në SPAK e realizuar nga vetë SPAK-u, nga etuzit. Pastaj dolën këta dhe bën denoncimin. Dhe do të thënë që filloi të inceneratori Belindi me të tjerë nuk e firmosën komisionin e asaj se kishin fikse minim nemerit se ishin bashkë atko me Gazbardin e Jurida Tabakun. Dhe nga frika se mos minim nemerit në politike dhe na faturojnë ne ata, jetën arsye ishin në komision po u larguan, nuk e firmosën kur vajti dosja në SPAK. Kështu që ju thoni që ata bin po me bën janë në kompromis, unë shoh te aktet, ku është kompromisi tyre? A ishte amnistia penale që u krye tani? Çfarë ndodhi? Na dolën dhe na thanë, bile na akuzuan dhe na fytën, thanë që jeni të pa profesionalisht për ta parë, jo ne një aqë, jo ligji ka që jo fraksioni X, fraksioni Y. Doli ajo që thamë ne, që ata nuk amnistuan protestuesit, të cilët i kemi marë ne me 200 sakrifica që të vinë ata në protest, dhe i lanë rrugëve, dhe u amnistuan njerës cilët janë, kanë bërë zullume për këtë vëndë. Kam probleme me drejtësin, ishin dënuar nga drejtësia dhe meritonin që dënimin ta kryejnë deri në fund, sepse kanë abuzuar me fondet publike, me paratë tona etj. Etj. A doli e vërtet kjo gjë? Po, ky është bashkëpunimi. Ditën vetëm e bën protest kundër të korruptuarve, drejtorëve të korruptuar dhe natën ti miraton një amnisti, bën kompromis me majorancën, me socialistët, që të falen drejtorët e korruptuar, të cilët kanë vjedhur siç votën këta të PSD-s. Mund të kenë ndryshuar forma, por kanë bërë të njëjtin akt. Kanë abuzuar me detyrën dhe kanë bërë korrupsion. Në këto kushte, kjo është hipokrizi dhe ky është bashkëpunim. Se si e doli bashkëpunimin ju? Që të ri nga mjedisin dar Sali Berisha me Diramën, ja ky është bashkëpunimi. Gjë që nuk rezulton ta kemi bërë në këtë gjë. Sepse ata e nisën bashkë çështjen e amnistisë apo jo, diskutimin. Pa. Se ne ishim në parlament, ata ishin protest. Në moment që ne e nisëm diskutimin, pala tjetër na akuzoi që janë bashkëpunim me Ramën. Dhe ne i vum vit kuqe, i thamë, nëse nuk falen, nuk amnistohen protestuesit. Dhe nëse falen ata cilët janë me probleme me drejtsin, ne nuk e votojmë. Dhe me njëre Dirama tha, unë gjithë të tjerë, tha, dhe i gjeti, e bëri. Zoti Bejko, në datën 11 qershor, gjykata apeli do të shqyrtoj çështjen e vulës së Partisë Demokratike dhe më në fund, le temi do të përfundoj kjo saga e të zgjatur e vulës, nëse do të miratojnë ndryshime statutore të Sali Berishës, apo nëse vula do të qëndrojnë në selinë e Partisë Demokratike. Fillimisht, cili është besim, ose çfarë beson ju realisht do ndodhë në 11 qershor? Unë nuk jam jurist dhe nuk futem në këto terma, pavarësisht se kam parë me, kam qenë gjithmonë në qendër debateve dhe kam qenë interesuar ta shikoja gjithë ecurinë, por dua të them këtë, Partia Demokratike kur është krijuar në 10-ën, u krijuan nga shqiptarët dhe nga amerikanët, kryesisht, le të themi nga perëndimi.
Dhe është një aset që për emrin e kësaj partie, se shumë parti në lindje kanë ardhur e kanë ikur gjatë këtyre 35 vjetëve sa ka ndryshimi, por Partia Demokratike në Shqipëri ka rezistuar. Dhe fakti që amerikanët po investojnë për Partinë Demokratike, duan që është një emër, një sigur parti që ju thot shumë atyre. Është investimi tyre. Dhe natyrisht ata dhe Shqipëria dhe ata që mbështesin Partinë Demokratike në Shqipëri janë konvergojnë në një pikë. Konvergojnë te parimet dhe vlerat e demokracisë perëndimore. Konvergojnë në një prirje të qartë të orientimit politik të Partisë Demokratike nga perëndimi dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa diskutuar fare, pa e kthyer fare kokën drejt lindjes. Ndërkohë që parimet në cilat e mbështesin politikën e janë të njëjtat parime që promovon perëndimi, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ne, duke qenë se na bashkojnë këto vlera, jam i bindur që kjo parti nuk do të shkojë tek ata që përfaqësojnë vlera të kundërta të këtyre vlerave. Sepse kur themi për perëndimi pavarësisht se ka, nuk e vendosin amerikanët. Prit një sekond, prit një sekond. U flas në aspektin moral. Thonë amerikanët, ambasada amerikane në Shqipëri mbështet Partinë Demokratike? Pa diskutim që po. Jo vetëm ambasada, departamenti i Zotit Basha me të dërguarin Zotin Wisner. Patjetër që ka takime, ka telefonata, ka biseda etj. Çfarë është për të bërë publike, bëhet publike, çfarë është për të qëndruar midis? S'ka nevojë. Rëndësi ka që ka. Dhe e rëndësishme është që dhe do ketë dhe më shumë se sa kaq, sidomos pasi të vendoset çështja e Vulës. Tani, kaloj, ai ishte aspekti si ma pret mendja mua pse zuhet kaloj Partia Demokratike atje. Flas ju duke mështuar tek këto vlera, të cilat nuk mund të shkojnë dhe ta quajmë Partinë Demokratike, partinë non gratës i dizenjuar si njëri që ka stimuluar korrupsionin, ka penguar demokracinë. Të pengosh demokracinë do të thotë të pengosh zhvillimin e këtyre vlerave që un fola. Dhe ky është njeriu që s'mund ta marrë këtë sigël që përfaqëson këto vlera, për këtë kisha. Kur bëra gjithë atë apologji. E kuptoj. Ashtu. Dhe në aspektin procedural pastaj të çështjes për sa i përket drejtësisë, në aspekt kanë bër, ata kanë kryer një kuvend në shkelje flagrante të statutit të Partisë Demokratike dhe ti je i bindur për këtë gjë po të them dhe prandaj ata e kanë humbur çështjen dhe din shumë që kanë humbur çështjen. Në rast se në 11 qershor pra Vula qëndron në selinë e Partisë Demokratike, mendoni se do të ketë ndryshime edhe brenda rithemelimit, do të ketë kapërcime politike, zoti Bejko? Partia Demokratike është parti e gjithë atyre demokratëve cilët thashë dhe njerë përqafojnë dhe përfaqësojnë këto vlera që unë përmenda më lartë. Kushdo që e kupton që është në rrugën e gabuar, duke ndjekur në mbrapa, dikë që është akuzuar për minim demokracisë, korrupsion dhe favorizim të pushtetit familjare këtu me radhë, është i mirë pritur dhe Partia Demokratike, natyrisht gjithë ata që se kanë ngarkesën që të jetë problem nesër për drejtësinë. Mendoni se do t'i bashkojnë? Kanë filluar të vinë, jo do kemi, keni parë sa jemi shtuar? Për ditë më shumë po shtohemi. Dhe këtu e kanë fjalën edhe deputet. Për deputetët është punë e tyre, janë të mirësarë, thashë gjithë ata që përfaqësohen. Kam dëgjuar që shumë prej deputetëve e kanë përkrahur paketën për reformën zgjedhore të zotit Basha, nga ata deputetë që kanë qenë tek ne dhe kanë shkuar tek zoti Berisha, ashtu siç në Përdhëm apo në Përtë dhe kur i takojmë në rrugë të deputetëve të foltores që kanë një lloj integriteti dhe qartësi mendimi, nuk janë atje për pasionin për të ruajtur babën, babën politike kanë fjalën. E pranojnë po thonë, kjo është e dura që duhet bërë për reformën zgjedhore, Shqipëria një zonë elektorale, hapjet listave, votim dhe numërim elektronik etj. Vendimi i gjykatës së apelit mund ta bëjë të shkëputje përfundimtare. Po. Shikoj, shkëputja përfundimtare do të bëhet, pa diskutim. Ata që do të duan që të vazhdojnë, të qëndrojnë te Partia Demokratike, janë të mirë pritur dhe të mirësarur në partinë e tyre tek e fundit, se kanë kontribute 30 e ca vjeçare. Unë nuk mendoj që ata kanë dalë të punojnë për oborin e njërit apo të tjetrit, kur kanë dalë të mbështesin Partinë Demokratike. Mendoj që kanë dalë o për shkak të traditës familjare, që mund të kenë qenë të përndjekur politik, të shpronësuar, të djathtë në formim, dhe nuk besoj se kanë ardhur në Partinë Demokratike për shkak të një emri. Unë për shembull kam bashkëpunuar gjatë me zotin Berisha, gjatë kohës e kam pasur gjithmonë kryetar, unë kam qenë kryetar lokal, kam qenë antar i kryesisë etj. Po në PD nuk kam hyrë as për zotin Berisha, as për zotin Basha tek e fundit. Po. Kam punuar për ta, kam mbështetur secilin sipas kohës vet. Se vjen një kohë që të mbaron edhe koha, nuk është puna e këtyre ngarkesave që i kanë dhënë tani. Po vjen një moment që të mbaron koha, siç do na vit gjithë koha për një kohë që do na mbaroj apo jo. Do na fiket kandili. Dhe duhet ta kuptosh kur të largohesh. Tani mënyra se si hyn nuk ka shumë rëndësi, mënyra si largohesh ngelet në kujtesën e njerëzve dhe historia atë shënon. Prandaj unë mendoj që zoti Berisha ka pasur gjithë gjatë këtyre 3 viteve ka pasur gjithë rastin e madh që të kthente mirënjohjen demokratëve.
se edhe ne të tjerët që kemi dalë nuk jemi dakord me të, nuk i urojmë Zotit Berisha më të keqen. Pa diskutim. Jo vetëm Zotit Berisha, pa asnjë qytetari shqiptar. Nuk duam të shikojmë njerëz në përburje, të enden drejtësive, të kenë sikletën në familje, të mos bëjnë gjunse, mos u trakasi spaku edhe policia në shtëpi. Jo. Ne duam që para drejt, natyrisht, të gjithë të mbajnë përgjegjësi për çka kanë bërë, në të shkuarëm të gjithë ne të mbajnë përgjegjësi çka kemi bërë. Dhe në bazë të përgjegjësive të përcaktojmë dhe pozicionin tonë në raport me shoqërinë dhe me ata që na mbështesin. Mendoj që Zoti Berisha ka kaq borxh demokratëve dhe demokratët nuk ja kishin borxh që ai ta bënte këtë shtëpinë tonë të përbashkët ta ndante në shumë parcela, derisa futi gati dhe luftën civile brenda PD-s, tani duket sikur kanë rënë pak këto tensionet e brendshme, dhe ta bëj nga një forcë politike që ishte parti pushteti, në kuptimin që gjithmonë diskutoi si një parti do vinte në pushtet. Sot krijoi përshtypjen tek qytetarët shqiptar që Partia Demokratike nuk është më një parti pushteti, sepse është fragmentarizuar, është ndarë tjetër. Dhe të na bëj punën kaq të vështirë si neve, edhe atyre që janë tek ai dhe besojnë që PD-ja mund të vijë në pushtet. Natyrisht Zoti Berisha ka pasur dhe ka mbështetës të brendshëm të tij, ka 30 vjet me pushtet në Partinë Demokratike. Dikujt dhe i ka bërë nder, dikujt i ka ndëruar dhe lëkurën. Ka shumicën sot, Zoti Bejko? E ka pasur, nuk e di e ka apo se ka sot, sepse vendosur në këto pozicione shumë të vështira, them që shumica është ajo që është për te dy palve, për te Berishës dhe për te Nesh. Ajo është shumica sot. E ka Lulzim Basha? Thash dhe një e ndava, thash që shumica është për te Nesh. Ne me këtë program, me ekipin e ri dhe me punën që bën Basha të fitoj besimin e humbur tek demokratët, mendojmë se do t'ja dalim. Flas për brenda së diatës. Pastaj kjo është për pamjaftueshme pa bërë aleancën e madhe me qytetarët shqiptar që janë shumicë kundër qeverisë dhe kundër klasës vjetër politike, që në bazë të sondazheve të fundit nga televizionet shqiptare ka dalë rreth 65% e shqiptarëve duan që të ketë rotacion politik. Ju falenderoj shumë Zoti Beko. Edhe unë ju falenderoj juve. Majoranca socialiste ka ende shpresë se opozita do të bëhet pjesë e superkomisionit antikorrupsion. Toni Gogu dhe Klotilda Bushka përsëritën thirrjen për pakicën parlamentare për të bërë pjesë e komisionit, por morën përgjigje negative nga Demokratia Dhurata Çupi. Majoranca socialiste miratoje vetë me ngritjen e superkomisionit antikorrupsion, por pavarësisht vendimit të njëanshëm, shpresat për bashkëpunim me opozitën nuk janë shuar ende. Socialistët sinjalet i dhanë gjatë mbledhjes së Këshillit Kombëtar për Integrimin Evropian, ku Ministri i Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionin raportoi për strategjinë antikorrupsion të qeverisë. Deputetët Toni Gogu dhe Klotilda Bushka u kërkuan opozitarëve që kritikat të shpalosin në komisionin e posaçëm. Vetëm javën e kaluar ky kuvend ka ndërtuar një instrument të posaçëm, që është komisioni i posaçëm për mirëqeverisjen, për sundimin e ligjit dhe për luftën kundër korrupsionit, për të cilin jam i sigurt që zonja Tabaku, ju bashkë me kolegët tuaj keni shumë për të ofruar në këtë betejë frontale. Nuk kemi thënë ndonjëherë Shqipëria është imune nga korrupsioni. Lufta kundër korrupsionit nuk është një luftë e cila zgjidhet me shkop magjik, se nuk e kemi. Është një luftë e cila kërkon përpjekje të vazhdueshme, ndërveprim të gjitha institucioneve, dialog dhe përfshirje të gjitha aktorëve. Ne urojmë që këtu në kuvend, në rolin tonë, ta kemi opozitën së bashku me majorancën në një komision të posaçëm ku me ekspertizën tuaj dhe me ekspertizën e partnerëve ndërkombëtar të avancojmë më shumë këtë çështje në të mirë të interesit publik. Pavarësisht ftesës nga radhët e shumicës, pakica parlamentare duke se nuk do të ndryshojë qëndrim dhe do ta bojkotojë superkomisionin. Të vini në vitin 2024 dhe thoni po marrim masa për parandalim, në fakt është krejt qesharake dhe për të mos thënë edhe ironike dhe tallse. Unë mendoj që qeveria ka kry punë, themi, me luftën kundër korrupsionit. Ju sjeni gjendje edhe ta bëni korrupsionin dhe ta luftoni korrupsionin. Mund ta bëni ministri, mund të merrni masa për parandalim, por e keq që është bërë këtë vendi në 11 vjet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë kërkuar që procesi të jetë gjithëpërfshirës.
Grupi parlamentar i PD-s kundërshtoi procesin e nisur nga kuvendi për zgjedhjen e dy antarëve në këshillin e lartë gjyqësor dhe dy të tjerëve në këshillin e lartë të prokurorisë, shkaku bës kualifikimi disa kandidatëve nga ana e sekretarit të përgjithshëm të kuvendit Kenc Gjonçaj, që për demokratët ishte bërë në mënyrë arbitrare. Gazmend Bardhi kërkoi që listës së kandidatëve të kualifikuar të bashkangjiten edhe ata të skualifikuar. Pas debatit në komision, antarët caktuan ditën e premte për të votuar listën e kandidatëve që do t'i përcillet më pas seancës plenare. Dyqind emigrantët e parë të cilëve ju është refuzuar kërkesa për azil në Itali pritet të vinë në harkun kohor midis 15 shtatorit dhe 15 dhjetorit, kështu raportojnë mediat italiane. Kostoja e lëvizjes emigrantëve do të kushtojë rreth 15.5 milion euro, shumë e cila ka marrë kritika të forta nga opozita italiane. Kampi i Lezhës në Shqipëri do të presë 200 emigrantët e parë që synojnë në Italinë në harkun kohor midis 15 shtatorit dhe 15 dhjetorit. Të paktën kështu theksojnë mediat për te Adriatikut. Sipas tyre, bashkë me 200 emigrantët e parë, janë edhe 100 operator ndihmës të cilët do të jenë pjesë e kampit që pritet të përfundojë së ndërtuari në fillim të vjeshtës në Lezhë. Mediat italiane theksojnë se një anije e marrë me qira për 90 ditë për të garantuar lëvizjen e emigrantëve mund të kushtojë deri në 13.5 milion euro. Ania me emigrant do të kryejë një itinerar që nis nga deti Mesde në jug të ishullit Lampedusa dhe përfundon në Shëngjin në Lezhë. Ministria e Brendshme italiane ka bërë publik planin paraprak i cili aktualisht është hedhur për konsultim nga qeveria italiane. Protokolli u firmos nga kryeministra Giorgia Meloni, e cila pritet të jetë në Shqipëri të mërkurën, dhe nga kryeministri shqiptar Edi Rama në 6 nëntorin e vitit të kaluar, dhe u miratuar respektivisht nga parlamentet e të dyja vendeve. Në Shqipëri, pakti për emigrantët kaloi dhe testin në gjykatën kushtetuese. Marrveshja parashikon ndërtimin e dy strukturave me shpenzimet italiane, njëra për procedurat e zbarkimit dhe identifikimit në portin e Shëngjinit, tjetra në një sipërfaqe prej 77.000 metra shkatror në gjadër, ku emigrantët do të jenë në gjendje para burgimi, në pritje të miratimit të kërkesës për azil ose urdhrit të dëbimit. Marrveshja ka një vlefshmëri prej 5 vitesh me një mundësi rinovimi. Pakti midis Italisë dhe Shqipërisë ka marrë kritika të forta nga opozita e majt italiane. Madje disa nga deputetët e Partisë Demokratike Italiane ishin në Lezhë për të parë ecurinë e ndërtimit të kampit të refugjatëve. Nisin takimet në 4 redaksi të krijuara për realizimin e enciklopedisë shqiptare. Redaksia e gjeografisë fizike dhe asaj sociale, redaksia për ekonomi dhe financat, si dhe redaksia për sistemet politike dhe drejtësinë me studiues nga Tirana dhe Prishtina ka nisur punën në Akademinë e Shkencave. Pas një viti që kreu i Akademisë së Shkencave lajmëroi nisjen e punës për enciklopedinë shqiptare, studiuesit nga Prishtina dhe Tirana kanë nisur takimet e përbashkëta. Deri më tani është konkluduar se si do të punohet për këtë projekt mador ku bëhen bashkë të dyja akademitë. Siç dihet janë rreth 25-27 redaksi reciproke në Shqipëri dhe në Kosovë. Tashmë ka rreth 14.000 artikuj që hidhen në tavolinë. Për të bashkëpunimit me të dyja akademitë shqiptarëve është kërkuar që të dy këto institucione të nënshkruajnë kontrata shërbimi edhe me institucione të tjera të specializuara që ruajnë të dhënat të nevojshme si shërbimi meteorologjik, instat apo arkivat shtetërore, të dhënat e cilave do të ndihmojnë në hartimin e enciklopedisë. Por po aq është diskutuar se përgatitja e enciklopedisë ka nevojë edhe për mbështetjen me art grafik, foto, harta, diagrama, skica që duhet të jenë originale ose të autorizuara. Mbetet edhe më shumë punë që ta përmbyllim këtë fazë të punës, këtë fazë të projektit, është hartimi i fjalësve. Kjo është paraparë që të ndodhë të bëhet deri në fund të këtij viti, përfshirë edhe autorët se cilët do jenë, dhe ne na duhet tani të përshpejtojmë apo që të harmonizojmë fjalësit e dy anëve, të gjitha fushave, 29 fushave që i kemi dhe redaksit e këtyre fushave të komunikojmë me zvete intenzivisht dhe të bëjnë zgjidhjet më të mira që duhet të bëjnë në rastin e përcaktimit përfundimtar të fjalësit
të zarave dhe të artikujve për... Gjatë këtij takimi është kërkuar që një site enciklopedike duhet të përmbajnë edhe burimin dhe historinë e fjalës apo trajtimin albanologjik të përmbajtjes. E këtu kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites, për të tëra zhvillime na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Tani këtu bashkë më pafshim.